Mirëmëngjes miq, ju përshëndes nga studio e Ora News, Radio Ora, ku do të jemi së bashku edhe në Channel One, në Radio Ora dhe në televizionin Ora News. Kuptohet që do të jemi së bashku për të vijuar pra minutat e emisionit Ora Juaj për të nisur ditën sa më mbarë, sa më të informuar. Atë jetë sigurisht në qendër të vëmendjes edhe gjatë ditës sot me ngjarje rënde regjistruar në Spanjë, ku një furgon besohet i drejtuar nga një 18 vjeçar ka sulmuar një turm pushuesish turistësh në një prej zonave më të populluara nga turistët në Spanjë dhe ka vrarë 13 prej tyre, ndërkohë që janë plagosur rreth 50 persona. Ka pasur reagime të shumta ndërkombëtare, operacione policore nga ana autoriteteve spanjolle për të bërë të mundur zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje dhe vënien e autorit para përgjegjësisë, pasi fillimisht pra u mendua se bëhej fjale për një 28 vjeçar i cili më pas u vetë dorëzuan polici dhe tha se nuk ishte ai autori i ngjarjes, por fugoni i cili ne kishte marrë me qira ishte vjedhur dhe ishin përdorur edhe identitetet e tij nga i vllai më i vogël, pra më i vogël 18 vjeçar. Besohet se është autori i kësaj ngjarje. Megjithatë, detajet vijnë ende duke u zbardhur e duke u dhënë si informacione për të gjithë të interesuarit. Ndërkohë që reagimet ndërkombëtare kanë qenë të shumta nga çdo drejtuesve të shteteve perëndimore, ka pasur reagim dhe kanë denuar aktin e rënd. Tëko, heci më tej, do të ndalim edhe në zhvillimet tona, tashmë është zyrtarizuar, si që dhe e thamë dje, pra dërheqja e ministrave teknik, të cilet kanë hartuar dhe një raport për 900 faqesh, që e kanë dorëzuar në qeveri dhe institucionet nërkomtare për zgjedhjet 25 qeshorit. Ana tjetër, ka pasur sigurisht edhe zhvillime normale tjera ditës, por përsëri zhvillime tragjike që vinë nga mbytjet në këtë sezon, 24 ka shkuar numri, janë mbytur edhe 2 të mitur në liçenin e Shkodrës, të cilët kishin hyrë me varkë, kishin marrë varkën pa leje të familjes dhe kishin hyrë në liçen për t'u larë. 2 kanë mbetur të vdekur, 5 të tjerë kanë shpëtuar nga kjo ngjarje, ndërkohë që është mbetet ende bilanc tragjik pra ky sezon i pushimeve verore. Do të fillojmë pa humbur kohë të sjellim në vëmendje informacionet kryesore që vijnë. Fakt, gjithë shqetësimi që vjen prej jush është një shqetësim që ka lidhje me shumë çështje që janë edhe të që vijnë edhe nëpërmjet shtypit, por edhe nëpërmjet reagimeve të institucioneve. Dua të falenderoj paraprakisht drejtoreshën e re të hipotekave, zonjën Blerina Doraca, e cila ka kontaktuar me emisionin tonë dhe ka shprehur të gjithë angazhimin për të bashkëpunuar e për të dhënë informacion e serimi për gjithë ata qytetarë që ngrejnë probleme lidhur me hipotekat në këtë studio. Kështu që unë dua ta falenderoj zonjën Doraca dhe sigurisht të ofrojmë bashkëpunimin tonë dhe sigurisht edhe ndihmën për qytetarët lidhur me këtë pra problem të rëndësishëm siç është prona dhe hipoteka, që është një prej institucioneve që kërkon më së shumti vëmendje nga ana e qytetarëve. Fillojmë pa humbur kohë me shtypjen e ditës, ndalim në gazetën Koha Jone, e cila vjen me titullin e saj qendror: humbja, m'falni, heshtja e PD-s dhe britma e ministrave, është titulli qendror i faqes 3 të gazetës Koha Jone, pra që vjen shoqëruar me shkrimin për katës. Ndërkohë kemi edhe titujt e tjerë që vijnë në brendësi: Petrit Vasili, opozita nuk është çështje numrash, është çështje morali, në faqen 7. Kabineti i ri, Edi Rama ndryshon emrat e kandidatëve për ministra. Ngjitet Majko ikën në Peleshi, shkrimi në faqen 2. Debati, Mesila Dota, shpëtimi Drizin e la jashtë kuvendit, pakti PS-PD, shkrimi në faqen 6. Buxheti, bashkitë lëshojnë dorën, 70 tendra më njëherë pas zgjedhjeve, shkrimi në faqen 9. Viktimat në plazhe, tragjedi në liçenin e Shkodrës, mbytën 2 fëmijë, shkrimi në faqen 11. Kroaci, gjykata vendos ekstradimin e ballistë Morinës, avokati, procesi do të nisë nga e para, shkrimi në faqen 17. Raj, reportazh për Shqipërinë, Tirana është kthyer në kantierin e ndryshimeve në vend, në faqen 13 ky shkrim. Nga Lorenz Vangeli vjen komenti: disa pushk model 56 për paqen mes Ramës dhe Bashës, shkrimin faqen 15, sigurisht i referohet edhe raportit ministrave. Goditet e Spanja, sulm terroristë në Barcelonë, 13 të vdekur, 80 plagosur, shkrimin faqen 24.
Nga futbolli, Europa Ligës, Skënderbeu barazon në Zagreb. Gjyqtari ndihmoi Dinamo në shkrimin faqen 16. Në fakt kanë qenë disa raste dyshimta ku implikohet gjyqtari, ndërkohë që mund të quhet historik padyshim rezultati i Skënderbeut në Zagreb. Ishte shumë pranë fitores, sekondat e fundit, si gjithmonë psojmë gol, qoftë edhe kombëtarja, qoftë edhe skuadra shqiptare. Dalim tani në gazetën shqiptare, cila vjen me titullin e saj qendror, ministra teknik kush i vodi zgjedhjet lista. Raporti plot për 100 faqesh, zyrtarët e institucionet që shkelen ligjin. Kryeministria e legjitimon protokollin, protokollon raportin për 25 qeshorin. Fund bashkëqeverisja, dorëheqjet janë dërguar me post dhe email në qeveri. Vazhdonë të jetë në publikim në gazetën shqiptare edhe ishte përndjekurit 1000 trashëgimtarët që fitojnë këstin e dytë të parave. Të shpërblim, Ministria e Financave, fëmijët dhe niprit të plotësojnë dosjet. Dokumentet dërzohen brenda 6 shtatorit, pra vazhdon të përsëritet apeli për trashëgimtarët. Kështu që është shumë e rëndësishme në fakt të plotësoni të gjitha detajet e dosjes. Fletë pronari, morën varkën paleje, mbytën 2 fëmijë, shpëtojnë 5 kushërinë të tyre, shkrimin faqe 11 pra ngjarja në liçenin e Shkodrës. Arrestohen 2 vetë, vodhen kasafortin e hotelit në kërkim pastruesja. Dyshohet se i kanë ndihmuar, morën ora e 9000 euro, është shkrimin faqen 7 nga kronika. Ngjarja rëndë, sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur, s'ka shqiptar me styrë, është lajmi paktën më i mirë për ne në gjithë të histori tragjike, shkrimin faqen 12. Dokumentet, mbreti kërkoi që Saranda të quhej Zogaj, zbulohen dhe fotot e ralla nga fabrika e sapunit në jug të vendit. Pronat e grekëve ja dhuroi kryq të kuq. Pas shtetëzimit është një shkrim që vjen nga Fatmira Nikolli, të formën dosierit në faqen 18 dhe 19. Vendimi i Kroacisë ballist Morina të ekstradohet në Serbi. Avokati se lejojmë. I vëllai, kjo do të thotë vdekje për të. Summer Pages, vjen Sulejmani i Lugina e Ujqerve, emocionet e mia në Shqipëri. Mjafton të vi një aktor turk nga këto telenovela dhe shqiptarët mbushin sheshet, njësoj si mitingjet politike. Opinioni ditës vjen nga Valbona Nathanaili, pse masët duhet të ndryshoj qasjen e regjistrimit për universitetet, është argumenti që vjen në faqen 20. Ndërkohë nga Besim Dregjoni, zoti kryeministër ktheheni qetësinë e Seninit shqiptar, është shkrimin faqen 21. Shpërlas gjush për adetin. Dalim tani në gazetën Shekulli, e cila vjen me titull të saj qendror, titulli pra që vjen si kryeartikulli i gazetës Shekulli, nis gara për ish maturantët universitetet, qendra shtetërore pra e aplikimit, çel aplikimit për të rinj që kanë mbaruar shkollën para 2017-s. Datat, mënyra e konkurimit dhe kërkesa online që bëhet në sistemin e maturës. Nuk përfshihen në librin e transparencës kandidatët që nuk kanë kaluar qoftë edhe në njërin prej 5 provimeve, shkrimin faqen 17. Çështja e ballistit, Kroacia vendos ekstradimin e Morinës. Vëllai, pse hesht shteti? Gjykata e lartë kroate riktheu çështjen edhe një herë në shkallën e parë. Këmbgul avokatin, nuk do e lejojmë ta marrin serbët, shkrimin faqen 4 dhe 5. Shkodër mbytën në liçen 2 adoleshentët, shpëtojnë 5 të tjerë. Gjermani dëbohet familja shqiptare që kërkon të azil. Programi Gjermani kushton emision familjes shqiptare. Rrëfimi, jati dhe nëna tyre kishin pasur kërcenime kriminale në atë dhe e shkrimin faqen 6 dhe 7. Është kjo historia në fakt e emigracionit, por edhe, sigurisht kjo historia e kërcenimeve. Delinda Muçollari, të punosh duke vizituar botën, një eksperiencë ndryshe në kroqerë, është shkrimin faqen 7. Dokumentari Lufta Arben Xhaferit ndaj presioneve politike. Një mendje e bukur tregon për vështirësitë ekzistenciale që Xhaferi kaloi në jetë, rrëfimet për momentet e tij të fundit. Shkrimin faqen 18 dhe 19. Pra, dokumentari quhet titullohet një mendje e bukur. Raporti i teknikëve, ja institucionet dhe personat zyrtarë që manipuluan zgjedhjet. Zbardhët i plot raporti ministrave teknik të Partisë Demokratike për zgjedhjet 25 qershorit. Grupe kriminale mbështeten majorancën në zgjedhje, shkrimin faqen 12 dhe 13. Europa Ligë, Skënderbeu pranë historisë, Dinamo e Zagrebit barazon në fund, shkrimin faqen 20-21.
kalojmë tani në gazetën Tema, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli pra lidhet me ministra teknik, skaneri i 6 mosketierëve të Lulzim Bashës në qeverinë e Edi Ramës. Çfarë sollën ministra teknik në 3 muaj është titulli pra që vjen në faqin 4 dhe 5. Ndërkohë që edhe editoriali është pikërisht në këtë linjë të informacionit, e sjell pra me robaze, Basha paska pritur diçka nga Edi Rama, shkemi në faqen 8. Vazhdojmë më tej, nuk e gjend të virgjër, emigranti në Shkodër sherr medaljat e vajzës, pra nusës, kuptohet, shkemi në faqen 10. Shqiptarët u përballën me rënje të ndjeshme të pagave në 2016, në shkemi në faqen 11 është pra raporti i INSAT. Pra, pavarësisht se formalisht në letër na janë rritur rrogat, i bie që atyre që janë rritur, kuptohet, i bie që në fakt praktikisht të jenë ulur rrogat, sepse janë rritur çmimet. Pajtimi historik me shqiptarët, a është thirrja e Vučić një manovër taktike? Shkrimi në faqen 12 dhe 13. Në krye të gazetës kemi edhe titujt e tjerë, pse është e varfër Shqipëria? Shkrimi në faqen 6 dhe 7. Faqen 10 dhe 11, misteri i vrasjes së Spiro Kosturit nga grekët është një argument tjetër që vjen në gazetën Tema. Ndërkohë, kalojmë në gazetën Dita, e cila vjen me tjetër replik lidhur me komunizmin, është tani një përgjigje nga Fatos Tarifa, stalinistët dhe babai me komunist. Babai im komunist është pra titulli që ka në shkrimin e tij Fatos Tarifa si kryeartikull i gazetës Dita. Replika Muharremizmi si filistinizëm politik dhe një rrëfim për babain tim Sevo Tarifa, besimi dhe idealet komuniste dhe mësimet që duhet nxjerrë nga e kaluara. Një përgjigje për Muharrem Xhafën për të kuptuar dallimin e thellë që ekziston mes komunizmit dogmatik e të pasinqertë të tipit Muharrem, që doktrinën leniniste Enverin dhe Ramizin i përdorën për karrierë politike, dhe atyra mira komunistëve që të thjeshtë që besuan sinqerisht në idealin komunist dhe në shpresën e madhe që krijonte ai. Shkrimin faqen 8 dhe 9. Është edhe pas shumë vitesh ne vazhdojmë të jemi me një sy e me një dorë për të trazuar në komunizëm. Vargjet e ditës se nga Arben Duka ku ndodhen mamuthët të mëdhenj të korrupsionit, faqen 6. Opinioni nga Mirobaze, largimi i ministrave teknik, çfarë ka pritur Basha nga Rama. Testi me 20-21 gusht, gara për sportet, lista e 252 kandidatëve që do të testohen, faqen 17 pra në Universitetin e Sporteve. Isuf Kalo, një lam të mirë për pedagogun dhe kolegun Ylli Popa, profesori që u bë një enciklopedi e bluzave të bardha, tre shtyllat e reja që Ylli Popa ngriti në shërbim të modernizimit të mjekësisë shqiptare. Në Brendësi, në faqen 5, LSI dhe Qiparisi, një kujtim për Lisi dhe Qiparisi, një kujtim për adetarin Qamil Çela, është shkrimi nga Bedri Islami në faqen 12, a është e rrezikuar Shqipëria nga shërbimet e huaja Fatos Klosi në këtë intervistë. Dalim tani në gazetën në Mapo, e cila vjen me titullin e saj qendror, raporti i plot, 1100 punësime gjatë fushatës së zgjedhore. Ministrat e dorëhequr kanë publikuar një raportin e plot prej 129 faqesh për monitorimin e zgjedhjeve. Ata konstatojnë se gjatë zgjedhjeve pati 3600 lëvizje në kundërshtim me ligjin e administratës gjatë fushatës, rreth 1100 emrime dhe afro 110 raste të krimeve elektorale. Sipas raportit, përdorimi i policisë dhe lidhjet me grupet kriminale ndikuan në zgjedhje. Është pra shoqëruar me këtë foto të ministrit të brendshëm tashmë të dorëhequr Demiraj. Mbytën dy fëmijë të mitur, 24 viktima për gjatë sezonit turistik, shkrimi në faqen 2. Shënohet një tjetër rast i rënd gjatë ditës së djeshme ku dy kushërinj të mitur mbytën në liçenin e Shkodrës. Shfondohet me plazhet publike dhe viktimat që shtohen dita ditës. Faqen 4, importi i energjisë, ndryshimet në buxhet janë në ndërhyrjet në të ardhurat dhe shpenzime janë detajet, pra që vinë nga ndryshimet në buxhetin 2017, të cilat pjesën ndërmuese tyre i dedikohen gjetjes së fondeve për importin e energjisë dhe shuarjen e zjarreve. Vazhdojmë më tej, mbërri në letër porosia, Chelsea i Imsi Kacer sekretohej në zarf, pajisja qëndron të në polici. Autoritetet italiane japin të dhëna për detaje teknike të pajisjes së përgjuse dhe thonë se ajo duhet përdorë vetëm në mbikëqyrjen e tyre. Imsi Kacer erdhe në Shqipëri si pjesë një trajnimit për bashkët për identifikimin dhe lokalizimin e subjekteve në përmjet telefonit. Automjeti me pajisjen përgjuse nuk është larguar nga Shqipëria, por ndodhet në ambasadën italiane në Tiranë. Shkrimi është në faqen 5. Tragedia, sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur pas përplasjes së fugonit, është shkrimi në faqen 4, pra të paktën 13 të vdekur deri tani.
Editoriali i ditës nga Ervis Iliaza i kontradiksioni raportit ministrave teknik është shkemi në brëndësi. Faqen 7 vjen një tjetër koment nga Harold James, masat e jashtë zakonshme në kohë të zakonshme. Dhe nga Lulzim Hoxha në faqen 6, komenti tjetër avuan Partia Demokratike nga sindroma e mungesës së babait. Suplement të ma po shëndeti, marja e vitaminës D, ja si duhet të qëndrojmë në diell, është sa duhet të qëndrojmë në diell, pra është këshilla mjekësore që vinë në faqen 9 dhe në faqen 11 në suplementin ma po shëndet. Dhe së fundi në gazetën Mapo gjejmë ngërçin nga Bujar Kapexhiu, specialiteti i shefit nga Bujar Kapexhiu, qeveria, pra duke u gatuar në kazanin e kryeministit Rama. Kalojmë tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titullin e saj kryesor, Milva Ekonomi jep me koncesion për një shekull 1 milion metër katror tokë. Ndërkohë që kryeministri nisi në korrik dëgjesat kundër gabitçarëve të zyrave të koncesioneve, ministri i ekonomi firmos dhënien me koncesion të 1 milion metër katror tokë në spital. Sipas prologaritjeve, kontrata përfundon kur ministri i ekonomisë dhe turizmit të jetë 156 vjeçë. Faqen 7. Universitetet shtetërore në kaos të plot. Aktet e jashtëligjshme të ministrave të ministres Karabina dhe rektoratit të Tiranës do të bien mbi qeverinë Rama. Bllokohet konferenca e rektorëve dhe listat e maturantëve. Pasi lufta po bëhet për të kapur bordet dhe gllabruar financat. Reagojnë Kule, Hoxha, Malaj, Koni dhe Gjata. Shkemi në faqen 4 dhe 5. Në krye të gazetës kemi edhe titujt e tjerë. Eurodeputeti Knut Fleckenstein, raporti negativ i 6 ministrave nuk ndikon në integrimin e vendit. Shumica e dalë nga 25 qeshori demokratike, shkemi në faqen 2. Ministrat teknikë si Kofini pas të vjelave, përfaqësuesit e PD-s largohen dhe dorëzojnë raportin ku thuhet se zgjedhja u blen nga Rama, ndërkohë që komisionerët e tyre në KQZ i kanë vlerësuar si të ndershme, flasin Kume, Braça dhe Strazimia, shkemi në faqen 2. Ngjarja rënd, përmbyset varka me 7 persona në liçenin e Shkodrës, 2 fëmijë humbasin jetën. Drejtësia të hetoi 137 aferat korruptive me pronat, grabitjen e pijeve dhe makinave të sekuestruar, rezervat shteti apo çiflik i dashit, shkemi në faqen 8 dhe 9. Fakt interesant është kjo pyetja, ku shkojnë mallrat e sekuestruara, si shiten, si dalin në tender e tjetë tjerë, është një pyetje drejt, por sigurisht kërkon një investigim po ashtu drejt. Speciale, Ukshin Morina, kadreja dhe armiqtë e tij të përhershëm, Branko Merxhani, populli dhe intelektualet, botimi 1932-shit dhe Gzim Lojdia si u sollën atë dhe eshtat e Naim Frashit. Këto shkemi në faqin 14, 15 dhe 16. Skëndër Begasit në Rvite, janë disa detaje që vinë, kush janë emrat mësuzve dhe komanduzve që edukuan 35.000 student nga viti 1925 dhe 92-shin, figura Alfred Mojësiu, Veli Lakaj dhe Muzafer Ramzoti, shkemi në faqin pra 18 dhe 19. Mozaik dhe aktualitet, Europa League, shkëlqen Skënderbeu i Korçës në Zagreb, Dinamo barazon në minutën e 95 në faqin 20. Kushkim mjekësi, jasi të kujdesimi pandimin e mjekut për 7 sëmundje nga sklerozat e infekcionet, shkemi në faqin 22. Opinion dhe koment nga në kujtim të Arben Xhaferit, nga Frank Shkeli në faqin 10 dhe nga Sazanguri për një qeverisje të mbarë të kryeministit Rama, shkemi në faqin 6. Dalimin tani në gazetën e Partisë Demokratike e Lindja Demokratike. Në kryet të gazetës është titulli Megavjedhja 60 milion euro do blej energji me tre fishin e çmimit të shkrimin faqen 3, pra shfjala për kryeministin Rama. Krimi elektoral është titulli qendror i gazetës RD. 315 raste denoncuar për shitjen e votës. 900 faqe raport me provat e tjetërsimit të votave. Titujt e tjerë, rënje e ndjeshme e pagave në 2016-ën, edhe Instat e pranon. Tjetër tragedi, mbytën dy fëmijë në liçenin e Shkodrës. 600 hektar pyë dhe kullota shkrumbohen në Gjirokastër. Gjykata në Zagreb vendos sërish për ekshadimin e ballist Morinës, janë titujt pra që vinë në brendësi. Ndërkohë kemi edhe komentet, loja e Vučić me Brukselin për pushtet autoritar nga Nemanja Rujević, shkemi në faqen 8. Dhe nga Idro Montanelli, mos i besoni gazetarëve të pasur, shkrimi në faqen 8, i bjet mos besojnë fare media se një pjesë e mirë atyre që dalin, sidomos në emisionet kryesore, janë të pasur. Kështu që unë absolutisht Idro Montanelin e besoj. Ndalimi në titujt e tjerë që vinë në brëndësi, barbare, dhjetra të vrarë nga sulmi terrorist në Barcelonë, shkrimi që vjen pra nga akti terrorist në
në rumbas të Barcelonës. Si dhe re politike i qasin në kontekstin shqiptar nga doktor Hajri Mandri është një shkrim që vjen pra në gazetën RD. Dalim tani në gazetën Balkane, cila vjen me titullin e saj kryesor, zbardhen ndryshimet në buxhet, rritet fondi i shpronësimeve, vendimi 8 ndërhyrjet në të ardhurat dhe shpenzime, shtohen dhe 500 milion lek për pronaret në buxhetin e 2017-ës. Ambasada në Tiranë është gati t'ju serojë çdo pyetje. Ju është refuzuar viza amerikane? Është pra argumenti që sjell në këtë për gjithë problematikat që dalin nga aplikimi për vizë. Ankandi i obligacioneve qeveria blen rreth 40 milion euro nga banka, tërmet në tregun valutor. Individet me të ardhura 2 milion lek afati i rimbursimit 30 shtatorë, shkrimin faqen 7. Tatimet afati i fundit 21 gusht, pagimi i dividendit, pra është fjala. Nga politika, dorëzojnë dorëheqjet, teknikët, votat u blenë, qeveria, raporti paligjshëm, nuk u votuan, task force, shkrimin faqen 3. Të dhëna zyrtare, shqiptarët u përballën me rënje të ndjeshme të pagave, shkrimin faqen 7. Dhëllohet përplasja Athina deklarata luftë e Turqisë, është titulli që vjen në brëndësi. Faqen 2. Ndërko, kemi dosirin, vrasja makabre ishë kryeministrit Haralamb Kota, klithë në matë në burg, buk, derisa nuk u dëgjua më shkrimin faqen 11, pra është historia dramatike, tragjike e ishë kryeministrit Haralamb Kota. Pak detajet kanë dalë pikërisht në emisionin debatin që nëlluan të kolegut Roland Qafoku. Doktor Ismail Tajtari, themelusi i radiologjisë shqiptare, është shkrimin faqen 12 dhe 13. Lista me emra të përndjekur që kanë probleme me dosjet, shkrimin faqen 14 dhe opinionet në faqen 10. Dalim tani në gazetën Integrimi, organi lëvizje socialiste për integrim. Titulli qendror, me të rinjt e Lorinë Jallë, Luan Rama deklaron, LSI është parti e sfidave të fituara, do të jemi opozita çdo populli, shkrimin faqen 2 dhe 3. Vion në neglizhenca e shtetit, tragedi në Shkodër, dy fëmijë mbyten në liçen, ende asnjë mas, shkrimin faqen 5. Të dhënat nga Instat, shqiptarët u përballën me rënje të ndjeshme të pagave në vitin 2016, shkrimin faqen 5. Sigurimet shoqërore, Shqipëria ka pension mesatar më të ulët në rajonin e Ballkanit, shkrimin faqen 5. Ndërkohë, intervista flet nga Jala në kryetari i lëvizjes rinore për integrim, Klevi Pojana, të rinjt e lirisë, rol thelbësor në aksionin opozitar të LSI-s, shkrimin faqen 4 të gazetës Integrimi. Ndërkohë, editoriali, komenti më saktë është nga Thomas Friedman në New York Times, pra i sjell në Shqip në faqen 7 të gazetës Integrimi, Charlottesville, lufta kundër shtetit islamik dhe ne, është gjithë debati që është sot në arenën ndërkombëtare. Lëmë pas shtypin politik social-ekonomik dhe ndalemi tani në shtypin sportiv, do të ndalemi të gazeta Sport Express, e cila vjen me titullin kryesor, sigurisht atë që e shijuam edhe në ekran, kryevepër korçare. Dy vite më parë, Skënderbeu nuk ngrinte kokë ndaj Dinamos, dhe ishte pak sekonda larg fitores. Pjesa e dytë e vuajtur, por nuk mund të ndonte ndryshe. Tani kualifikimi nuk është më ëndër, ka qenë një pjesë e parë perfekte e korçarëve, madje dy gole ata anulluar, por gjithsesi paktën njëri kishte dyshimet dhe sigurisht ka pasur kontestime për arbitrin. Ndërkohë, po me këtë argument, me foto, kemi edhe titujt e tjerë, ansori çmendi Skënderbeun edhe barazimi i parregull, në fakt kishte dyshime edhe për golin e Henrikes në sekondat e fundit, minutën e 95 të ndeshjes. Ndërkohë, pra, janë edhe argumentat e tjerë, reagimi i presidentit Takaj, skuadre e madhe, tani të gjithë në Elbasan, Daja, morëm atë që dëshironim, është pra titulli që shoqëron deklaratat e drejtuesve të Skënderbeut. Tashmë sigurisht në Elbasan Arena, absolutisht të gjithë, pavarësisht nëse bëjmë tifozlik për një apo x skuadër tjetër në kampionatin shqiptar, përball Dinamos Zagrebit, Skënderbeu meriton padyshim mbështetjen e gjithë tifozëve shqiptar, sepse është e vetmja skuadër shqiptare që po mban lart flamurin evropian të shqiptarëve në futboll. Ndërkohë, edhe Shkëndija që ishte gjithashtu, pra skuadra që Shkëndija Tetovës, pra skuadra shqiptare Tetovës,
tashmë i ka humbur ëndrat e kualifikimit mundshëm. Milani shuan ëndrat e Shkëndijës. Paraqitje spektakolare e djallit që nuk le asgjë për tetovaret, që gjithsesi nuk e ulin kokën. Montella afton tifozët. Do jetë ndeshje e bukur. Shihemi në Shkup. Është shkrimi në faqen 67. Pra, ka humbur 6-0 Shkëndija, kështu që të pakta absolutisht mund të themi të pamundura shpresat për ndonjë magjise, tjetër gjë nuk mbetet. Kuksi mbyllet odiseja e Allës, kuksianë për 50.000 euro, pra është rikthyer sërish Albi Alla, mbrojtësi kombëtares tek kuksianët, duke mos vazhduar rrugën në kampionatin grek. Partizani fitore ndaj Vastezës, Herrera e bën sefte, pra sulmuesi i bler gjatë kësaj dritare të mërkatës. Flamurtari duroi kënaqur, miqësorët e radhës janë vendimtare, është shkrimi në faqen 10. Nga futbolli nëpër botë, trajneri i Realit, Zidane, tashmë pran Guinness me rekorde pa fund, vazhdon të fitojë dhe të mos ndalet Real Madridit dhe sigurisht vazhdon të shkëlqej Zinedine Zidane në pankinën e skuadrës madrilene. Askush nuk e priste, në fakt ishte absolutisht outsider në drejtimin e Real Madridit, por solli atë që nuk e besonte njeri. Kriza e Barcelonës e tifozët kundër presidentit, dëmtohet Luis Suarez, shkrimi në faqen 17. Gjermani nis Bundesliga, Ancelotti, titullin harrojeni, qëndron në Myni, shkrimi në faqen 20, pra Bayern Munichut, pretendenti absolut për titullin në Gjermani. Ndalemi tani në gazetën Gol, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli në krye, është në qendër të vëmendjes, është ndeshja e Skënderbeut në Zagreb, në Maksimir, barazim in extremis për Alla e Skënderbeut në Europë vazhdon, pra ende ka të gjitha mundësit skuadra korçare për të kualifikuar, sepse i mjafton qoftë edhe i barazim 0-0 në Elbasan Arena për të kualifikuar më tej. Megjithatë është për të ardhur keq dhe sigurisht e dhimbshme të humbasësh mundësinë e një fitore në sekondat e fundit. Minutën e 95 barazoi skuadra kroate me Henrikes, ndërkohë që jashtëzakonshëm portieri Jorges Shehi. FSHF 15 stadiume të kategorisë së parë me probleme. Sektori i licencimit të klubeve pasi mori në shqyrtim në komisionin përkatës të gjithë problematiken e stadiumeve përcaktoi detyrat përkatëse për disa prej tyre, shkrimi në faqen 2. Vendimi, gjukata kroate të ekstradohet Morina, shkrimi në faqen 2, pra bot fjalë për ballist Morinën. Marveshja e re, Alla gjithsi u tregua dashamirës me Kuksin edhe sezonin e ri, shkemi në faqen 2. Faza përgatitore, luftëtarit drejt Greqis me sulmuesin në Kamara, i mbar nga Feronikeli në Kosovë, është Liberian. Partizani dëmtimi i Çanit jo shqetësues, të kuqt reaguan pa kohë pas publikimit lajmit për një dëmtim të sulmuesit, shkemi në faqen 2. Pra, Partizani ka seruar situatën me sulmuesin e kombëtares Edgar Çani. Ndërko, kemi sigurisht edhe detajet që vinë sigurisht në thellësi në brendësitë gazetave, ju mund t'i gjeni në çdo moment dhe t'keni mundësinë t'i lexoni sigurisht duke blerë gazetat në treg. Të ishin në titujt kryesor për sot, pra ndërko që shikoni me titra një tjetër lajmë që vjenë në këtë rast, pra është një tjetër sulm terroristik që ka ndodhur diku rreth 120 kilometra larg Barcelonës, pra larg Barcelonës, është fjala prikisht për në Kambriz, ku ka ndodhur një tjetër sulm terrorist. Shpresojmë të jetë pa pasoja të rënda njerëzore, pasi vërtet Spanja është duke përjetuar orë të vështira dhe duke u vendosur përballë një situate të frikshme të sulmeve terroriste. Okay, do të ndalemi për pak çaste publicitet për të rikthyer më njëherë pas pak e për të vijuar komunikimin tonë të drejtë për drejtë. Mos u largoni, qëndroni me ne, është gjithmonë ora juaj. Përsëri bashkë miq, siç edhe lajmëruam para se të shkonim publicitet dhe keni edhe me lajm të fundit në ekranin e Ora News, një ngjarje tjetër rënd është regjistruar sot në orët e para të mëngjesit në Spanjë, rreth 120 kilometra larg Barcelonës, në një qytet bregdetar në Kambriz, ku mësohet se është sulmuar përsëri me një tjetër, pra një mënyrë të ngjashme, një sulm terrorist në këtë zonë. Ende nuk ka shumë detaje lidhur me këtë ngjarje, megjithatë shpresojmë të jetë siç thash edhe më parë pa pasoja.
Pa humbur kohë do të fillojmë të komunikojmë së bashku miq tani në dy numrat e telefonit, si gjithmonë në 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Pa humbur kohë do të mirëpresim telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirëseret, përshëndetje. Emision të mbar. Faleminderit. Së pari, ushëllimet më të mëdha për ata të rënë nga duart martë. Nga duart gjekatare të cilët shkartojnë dhe përshkartojnë ende krimin nga mama shtrodhet. Dhe ju uroj votës të stëngor dhavët për t'i pastruar sepse jeta duhet të vazhdoj. Jeta është një dhurat e cila jepet dhe ashtu si jepet dhurohet, duhet të dhurohet. Qartë. Por unë me ju mora të komunikoj për dy probleme. Po. Ndë vazhdoj ta theksoj atë punën time për të cilën unë e kam thënë dhe e them sërish, ju të pajtën asë nuk e keni bërë asë lajmë me vetën tu e si media, duhet vini ta verifikonit atë mungesën e së hatit. Për ndryqimet, për ndryqimet e përbasht, atë cilat ne i paguem dhe se marim, sepse kjo për mua përveç abozivitet dhe vjedhje direkte, s'ka që e mërtja, unë vetë vetje jam financier, i pregatitur. Absolutisht, është vjedhje, absolutisht jam dakord, nuk është se i heqë do të asë një presja saj që thati, është i vjedhje. Dhe së dyti doje që t'ju intrigoja pak që edhe nështë mund të bënim edhe më të kujë thonë së bashku me medje të uaj më të ndjesh me pak punë sepse unë jam invalid me dy aksidente në punë pra ne kemi kontribuar edhe vullnetarisht sepse kuptohet për e të jim dhe të lindje 55 punë bënte, në të kohë, ashtu ishte, s'kishit të bënin, por jam izgënjur në shpërblimin tim të pensionin të invaliditetit, edhe sepse duhet të kishim pa tjetër, invalidet e punës duhet të kishim pa tjetër një klauzol dveçan për një gjatë tjilë, si që kanë edhe minatorët e tjerë që e meritojnë, pa tjetër që e meritojnë. Pa tjetër. Por, kam edhe këtë tjetën, do t'ju rrute për shumë juve, në përbjet të gjohërës dhe së respektuarës ilvatare, e cila militon të kju. Sepse, në fillim të punës qeveris, e cila tashmë i marrë mandatit, dhe do rikompozohet, neve në u inkludua i valit një zëvën në spinistre. Më kupton? Po, drejt. Zëvën spinistre e miqenje sociale. Shumë bugur, fiks pare. Ajo është, mi bëtashi se qëfar është, se qëfar ka bërë kjo. Pra, jo, ajo që po thoni ju, a... ka korur, qëfar beteje është ka bërë, qëfar arritje është ka, dhe qëfar mos arritje është ka, të pak dhe një ilvatare. Si që eftoj në fillim atër, ju pëthoni pra, si që bëri pararemin që qërë du të bënte, besoj për kësaj për referoni, kur doli për jertë parë në media sa u pëzëvëndës ministre, tani është kohat në thot bilancin, apo jo, këtë për i kërkoni. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë absolutisht edhe besoj se edhe kolegjatare mund ta edhe do ta marrin konsiderat kërftesën dhe kërkesën e zotërisë, i cili sigurisht kërkon një bilanc si person me aftësi të kufizuar edhe që mënyrën si trajtohen për të parë se çfarë ka ndryshuar në këto 4 vite të qeverisje. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jam një banor i fshatit Gjazim Pali. Po. Dhe bashkisë Himalës. Po. Dhe kam ka që vjetë që kërkojt një të vetën time si jam banor tas 20 vjetë atje. Edhe nuk ma zhdojnë e dreta
për dhënë banim. Po. Jemi drejtuar gjithë sesioneve shtetërore, edhe kemi më ka dhënë një letër kryesia fshatit, dhe kryeplaku i fshatit që të marrë një vend shtëpie, kemi 2 vjet e gjysëm. Dhe kur neve i dërguam me letër nga kryesia fshatit dhe kryeplaku i fshatit, që dali urbanistika dhe nuk na erdhi urbanistika. Po, aktualisht, për kuja u kanë dhënë lejen e banimit? Lejen e banimit të në kalon kryesia fshatit. Po pra, në fshatin gjithmonë që azim pali po flasim. Apo në i vënd tjetër, në i fshat tjetër e u kanë dhënë. Po, po pse nuk ekzekutohet vendimi për të nërtuar e për tjetuar në këtë vënd? Nuk mbluan ato të kryetari bashkisë, të dërgoj e urbanistikën që vjetë të saktë e lenë, dhe sa kryeplaku i fshatit, po? Më ka dhënë të drejtën, që ajmë një mundë dhe haqim ka në pas një drejt, që vjetë të saktë e një dhe që dërtoj një barake që jetojmë në rrugë me i makinë. Qartë. Ju aktualisht thatë jo jetonin, po sa familje, ku jetojnë? Se bëtë fjalë për një numër të saktuar familjesh, nuk jeni vetëm ju, apo jo? Në fshatë që asim pali. Po pra, po sa familje janë që e kanë të problemë si ju? Vetëm familje ime. Vetëm familja juaj? Po. Oke, mirë, të lutëm qëndroni linjë, të kemi mundësin të kontaktojmë me ju, është një histori nga ato cilat sigurisht vlenë në fakt për tu adresuar, sepse është një familje që edhe ka marrë drejten e vendbanimit, po nuk shkon kusht t'ja caktoj se ku të nërtoj e ku t'jetoj, dhe po jeton në i mjet pra transporti, pra në automjet, por që është i përshtatur sigurisht besoj në formën e një kamperi duke jetuar në rrugë të madhe. Kështu që ndërkohë që e ka të drejtën për jetuar është banori i fshatit Qazim Pali në bashkinë e Himarës. Është pra është ngritur një si problem edhe më herët në fakt kjo çështje. E falenderoj shumë zotrinë, ecim më tej presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëseardh, përshëndetje. Jemi të rëmbitur shumë nga kjo lajmi që po na jep një patri. Në vërtet. Sigur me terrorisë. E unë nuk kuptoj një gjë, këta evropianët janë të shëmëndur më vlasit. Ata dhje kush janë, këta islamit. Nuk duha të regojnë shumë. Po meri edhe zhduki nga ta nërë. Se shqiptarë dhe shketi i marin i të në avion, ka me fëmi duke qare i gjenë Shqipëri. Kjo është? Unë se kuptoj në të gjithë, Patrikë. Kjo është të bëgjonë. E para, dyta, Patrikë. Do themë dy gjera shpet e shpet. Ure, si do në realin e a? Ne, kure ka Partia Socialiste pushtetin, mund të nëndalohet ikja në Evropë, në pashaporta, mund të digjet Shqipëria, mund të bëj ministri e rendit një dokument ku thotë që ka policat korruptuar, ka të që ne i dim shumë mirë. Dhe qasë shumë e shumë që t'i radhisun të ashtë duhet një natë dimri. Asë gjithë nuk ndosë të në Shqipëri. Dhe kjo është për të abitur në. Qartë. Ti ishte Sali Berisha në pushtet e dikje Shqipëria këshu do të shqinë gjithë. E dikë Sali u se është anti-Shqipta. Ure, zotri, dikjo, këta socialistat e kuptojnë që Shqipëria nuk është e këtyre dhe është gjithë dhe ne Shqipëria. Se Patrik, të ashtë i djo, mëni të ikim ne dhe të alëm Shqipërin këtyre. A i të ndalon të ashtë i dalësh për një halë, si kur dhe vizitohet, për shumë. Sepse të shonë që kërkon azil. Me të brejt e ka. Po azil më qonë ti, më vajnë, që më kellun pa buku. Qartë. E kuptojmë. Si do bëjmë? Okay. Në qëse ti, Patrik, në thuaj se i e gazetarë të gjëhet zëri, si do bëjmë, më vajnë ta. Këta e djegi Shqipërin kur të duan, sepse e kanë të tyre. Në që këtyre Shqipërin, ne së kemi pjesë në këtë vëndë. Shqipëria është e gjithë, sigurisht duhet ta shohim si tonë në gjithë së bashkë. Këtyre u ka dhënë Rusia të drejtën e menaxhimit të këtij vendi. Ne do rrim. Okej. Faleminderit, shumë faleminderit, absolutisht janë disa pikë pyetje që ngriti zotëria, të cilat besoj se meritojnë përgjigje. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Po, mëngjes. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit, përshëndetje. Edhe shikis e erë dhe shkashe një nga poshimit, dhe së që i ke kalu mje. Mje, me familje. U fjasën nga Vora, po. Që ose më një vëzorin si konfol, jem nga Vora, fshati Muzel.
Më falenderoj atë vajzën, atë gazetaren, që me mua më ramë rreth orës 7 e satë darkës, për punë ujit. Po, po, për ujit e pishëm. Po. Aja dashtë dhe, dashtë në zvi, mu më ka respetu jashtë masë si kur ka... Jo, sigurisht, problemi është ta qojmë deri në fund edhe, se si që thamë, pra, është tjeshtë... Çështje e shumë shumë e thjeshtë teknike për të zgjidhur, nuk ka pse krijohet kaq shumë problem për një histori kaq. Qose ka mundsi javën së dhëvej, të dilën jam punë gjithë ditën. Qose ka mundsi javën së dhëvej, ka mundsi më alë moçë vor, fshati moçë. Po, po. Nomin tëm e pse të okay, ajo okay. Ja pa dëshë publikisht. Jo, s'ka gjë, po e ka gazetar, kështu që do të kona kontaktoj me ju gazetar. Të betohem, betohem nuk kam u dipishin. E kuptoj. Absolutisht unë të falenderoj që morë dhe sigurisht edhe përcollët këtë mesazh. Mundohemi sigurisht t'i adresojmë gjitha. E theksoj edhe një herë, është në masën 100% është gjithmonë e pamundur të bëhen korale, a flasim se sigurisht do mundohemi t'i trajtojmë sa më shumë raste, t'i verifikojmë se shpeshherë ndodh që edhe nuk janë sigurisht të sakta informacionet apo ndodh që edhe ka problematika të kësaj natyre. Por ama, ka sigurisht një përpjekje maksimale të kolegëve, të gazetarëve, të emisioneve, të lajmeve të tjerë për të adresuar gjithë këto problematika. Pa harruar këtu sigurisht edhe komunikimin e drejtpërdrejtë, siç thash më parë, edhe me drejtuesit e hipotekave, me drejtuesit e sigurimit shoqëror, Aluizit, institucionet cilat unë dua t'i falenderoj sepse kanë qenë në rastin më i fundit drejtoresha e hipotekave, siç thamë, pra mori dhe ofroi të gjithë bashkëpunimin e saj të mundshëm për të trajtuar e për të ndihmuar në sqarimin dhe në zgjidhjen e problematikave të qytetarëve. Dhe kjo sigurisht është gjë shumë e mirë dhe një hap shumë pozitiv. Unë falenderoj drejtoreshën e përgjithshme të hipotekave, zonjën Doracaj, dhe sigurisht edhe të gjithë institucionet të tjera që kanë bashkëpunuar dhe do të vazhdojnë të bashkëpunojnë me këtë program në javët, muajt edhe vitin në vijim pas sezonin e ri. Do të kemi sigurisht rrisi edhe në këtë mënyrë, do të kemi mundësi të komunikojmë, të adresojmë problemet, të kemi edhe të ftuar ndoshta gjatë komunikim telefonik në kohë reale për të adresuar problemet, kështu që do të gjejmë rrugët e më të mira të mundshme të komunikimit mes qytetarit dhe institucioneve, sigurisht duke inkurajuar institucionet që të mos e shohin këtë si një çekan që u kërcet në kokë, po si një mundësi për të përmirësuar punën e tyre. Është gjë shumë e mirë që disa prej institucioneve e kanë kuptuar këtë gjë. Faleminderit. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirësevet, përshëndetje. Jam një qytetar nga Fieri, jetoj në Itali. Po. Pra 25 vjetësh. Po. Kemi disa probleme me tragjeshtë që vijnë ne këtu në Vlorë, nga Brinzi në Vlorë. Po. Vonohen dhe ikin sipas çelës së tyre. Binë orën, nisën orën 3 të natës, e ka në një orën 11 e gjysë për të nisën dhe nisën orën 3 në 4 të mjezit. Po pse, që fa ndonë? Apo, si është? Edhe torturojnë njëzit, torturojnë fëmijë, torturojnë të gjithë për jashta. Po pse, që fa ndonë? Që arë syë? Unë këta edhe vjetë, edhe par vjetë ka kam ngritu e në te emision, ku ka qenë Zoti Bashkim. Po? Nuk e din, ata janë të lidhur me ato buzat, presin ato buzat që vinë nga Milano, nga Katranës. Qartë. Edhe plus... të gjithë personat presin atje në radhe, rrinë, mirë tani që është bërë, po në dimër. Qartë. Edhe plus... nuk e regulojnë të punë, gjithmonë këshu kemi bujtën e shqiptarët me të ardhur, gjithmonë. Kam edhe një problem tjetër, unë kam ardhur me disa italianë, këtu familje italianësh. Po. Vizituon Fierin, i pëlqejnë shumë, bëndet tonë u pëlqejnë shumë, vajtëm në Sarandë, dhe si në syrën e kaltër, 2 km rrugë ati jetë pa shtruar, pa gjë. Nuk e di, pse mos ta bëj bashkia këtë rrugë dhe të lënë 2000 lekë atje e të fitoj bashkia. 2 km rrugë. Në fakt as 2 km nuk janë tamam në fakt. Më pak se 2 km janë në fakt. Qartë. A se shkruar atje 2 km më pak nuk e di. E pra, pikërisht. Ishte anglez, italian. Nga 4 anët kishte. Drejt. Absolutisht, unë të falenderoj, vlerësoj shumë këtë ndërhyrje tuajnë, unë duhet i shtoj problemit dhe kjo duhet jetë sigurisht një autoritetet portuale në këtë vënd, duhet nërhyrjnë, tani janë interesa, s'ka interesa, tragetet paguajnë, se dihun, se si është puna e pagesave, por duhet i api njëherë e mirë fund këtyre problemeve që lidhen me oraret. Nëse thuhet në orën 11, 11 nisë tragedi, jo në kadrë në gjesit se, si shtadhe zotria, ka familje që udhtojnë, ka fëmijë të mitur,
për të mos folur, unë duhet të shtoj edhe problematikën tjetër, që besoj se është një prej problemeve thelpsore, paguhet bileta për të fjetur në korridore dhe në cepat e tragedit. Pra, ose të përmirësohen kushtet dhe njerëzit u jepet mundësia të rrinë si njerëz, se bon më, nuk kemi duke ikur më si emigrant drejt Italisë, për skafe, apo në për anije mallrash, por në përmjet tragedive. Por këto nuk i kanë kushtet e duhura për shumicën e qytetarëve. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Që kënda erdhë me energji të reja. Faleminderit. Edhe urime për emisionin. Pra se unë janë personi që kam pasur probleme me hipotekën. Një gëzim heshtur, po asnjë sakt, po hajde pa e marrim për një moment. Në qoftë se drejtori sa ka këto moment, nuk ka moment të i bilë mua ose që e shkatëroj atë hipotekën e piramës. Absolutisht, unë dua, më falë që po ju ndërhyj, unë dua të vërtet ta vlerësoj sepse ishte vetë interesuar, mori në orët e vonë ndarkë ku ishte marru punën dhe po interesohej sigurisht për disa telefonata që kishin ardhur në emision, kështu që vlerëson, dua ta vlerësoj sigurisht për këtë gjë dhe ta falenderoj dhe sigurisht ta zgjasim këtë bashkëpunim, duke filluar edhe me rastin tuaj dhe me rastet e tjera që janë sigurisht në diskutim. Jo, nuk e di, nëse e njoftuat apo jo, apo do të njoftojmë të tjera. Jo, unë do t'i mbledh të gjitha rastet, pra, kështu dhe do t'ja paraqes. Shoqëria Recepit. Po, po, jo, qartë, jemi në komunikim bashkë. Dakor. E të dytën. Po. Ore, ajo jala është e Lësis, e Petrit Vasilit apo e Bonikës më mori. Çfarë më bën kështu? Fakt. Jala. Dikur ka qenë ushtarake, zonë ushtarake, nuk lejoj as shkelje. A, tashi, kur ishte kryeministë, Mirmeto, atë i mori jallën dhe lallën, që ishte kryeministë i privatizoj, e? A, nuk e di. Ore, t'i gjodhali, që a bëndë shumë a bori, delë batë për të Vasili, kushime të marë, delë më një ka kremat, ku që anë të tri, vetëm të vësi, që a bëndë shumë a rëzhet, të pëtonë Shqiprinë, më bërë. Dhe atë e bëjmë president, a ju vete ka pingët. Par djetë do limonika me faj që të ashti, me rinjë pushim të mbarë, se duke të ka qënë vetë atje mos e qëtësonin, e të një për një pushimin të kapin. Kapin u ishë i Shqipëris, i të gjithë e marjala, që shbëndë këshu gjënë. Besoj se i paguajnë ato, nuk besoj se është... Mirë, ma parë shkotë... Nuk e di, unë po flasë kotë, tani nuk e di, du të thjeshtë sa mëndësim. Kjo është mërëgja gazetare. Jo, e kisha fjallën për jalen, e kam fjallën për kampingun, në djenin time, unë nuk është jam, pa, informacionin që kam marë, paguet një tarif, edhe partit e tjera kur bëjnë të kampingun e paguet një tarif. Nuk e di, në qofësha... Pa tje nuk thotë shumë, a i vete për të Vasili Monika, së më s'ka panë i tjetër dhe vene i partit të ti. Mirë, shkonte edhe Partia Socialiste, nuk e di nëse shkonë më, po nëse, pa i hyrë këti diskutimi, se... Ajo me lija po punon pa pushim. Kjo është e vërtet. Por një që, unë nuk shikoj nëse këto a kalojnë në tender, a prokurojnë, apo nuk e marrë vesh, se në prezo gjithë bërë tender, nuk e di. Sa kostoj, sa ishe kostoj, sa ishe vlera. Qartë. Nuk e di e më kuptonë. E kuptova, e para nisë me tabelen, fakt, se ju jeni nërtuz dhe e kuptoni këtë gjë, për shdoj investim që bëhet, qoftë kjo edhe për një rrugë të vogël, duhet të ke tabelet thuet, ka ishka kushtuar, kjo firme ka marë për siper, kjo është ingjineri zbatus, këtë ju në me rrasë që janë ato të dhëna teknike. Kjo është një defekt që mungon fakt dhe është një munges e mave për transparentse përse përket investimeve publike në këtë vënd. Ka një mërë paskerë kjo, se dalim të vërtit, ajo pazarin ishë për shembul, shembul ishë partijë, shembul ishë partijë, shembul ishë partijë, por ka një vlerë, ka një tabel, ka një të shumë, këri ka në 2 milion të vjetra, bërë të tabel, dhe bërë të tabel, me gjitha të, unë e pandore për punimet të papun që po bërë Shqiprin, e që kur të vjetë pak halal i pas, të pak të ka bërë punë, se të firë të vjetër e nuk bërë në zërë. Jo, absolutisht, unë thamë mos vjedhin fare, kur do që tjetë, sepse kështu e kemi legjitimuar pak nga pak, me që popononë hajtet vjedhin, jo, as kush nuk ka drejt vjedhin as të marë djersën e qytetarëve shqiptarë. Një atë të sigurisht, me zotëria thamë me pak humor dhe me pak ironie. Falenderoj shumë për telefonatën, ndërkohë që jetë si mëtej, presim një tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Alo? Alo? Alo, mi mëgjes. Mëgjes. Mirësërët, përshëndetje. Nuk bide. Mirë, falim dhe të ju si jeni. Kisha nga dy probleme. Po, ju dhe gjaj.
për punë autobuseve të listë të uzinës traktorit. Po. Ne po eqim, nuk kemi që atëm vendë dhe popoj. Shkojmë punë si kafshë, e si njërës. Po pse, që ka ndodhë? Nuk vinë plot, me dyrë hapë, shkojmë punë. Nuk e di se si dhe avem, ne dite kemi për nge dhe nuk e qajnë kokën fare. Asë kondicionera, asë gjërë, në rrëtë të bërë që kemi 16 lekë. Në jetën biletën, urdhëra dhe ne pronto. Po, se bashkia tha se doli, inspektoi dhe i kërkoi përmisimin, në mos gaboj, dy javë më parë, diçka më pak apo më shumë. A ka pasur, jo, më falë, se ndua dalë këtu, a ka pasur një reflektim nga kjo linjë, se ju thate e përdoni për ditë, a ka pasur një përmisim situatës, apo vazhdojnë, se duha t'ja themi bashkisë, që e dashur bashki, t'ka shkuar kot inspektimi, këtë duha t'ja themi bashkisë. Zotin, basit, asë nuk bëtë vatë, shkone për linja tjere, ka qëtë të nga unasa, ka qenë problem, më problem ka qenë kombinatë, shqipe për kombinatë, sa mirë është ba. Qashtë, okej. Nuk e di. Atër, unë të falenderoj, sepse kjo është një problem shumë, po? Po, një, e dyta, zotin Patris. Po, zaj. Për punë e këtynëve fëmijëve të shkojnë një serve. Po. Shkoj me regjistru fëmijën, atë, jemi të lagjës, me kemi arë 100 metrë, nuk e kam fëmijën. Shpina, kur kam rritë fëmijët e niprit dhe niprit. Shkoj me regjistru, me fatë bëjt, me bëjt dokumentat, a i bëna dokumentat gjithë, si që, po, vërtetim banor, lagje, certifikate, që e në të. Po, dhe puna, me fatë, ajo, që venet, jënë zonë, me su, dhe ka venu, e në banore, me dhe të rjo, e kam shpim 100 metrë në lojtë qerdës. Kam rritë fëmijët e niprit, edhe se të marrë është nga tjerët, nga lagje tjerët, ti plotësht me kjo, si ko nuk ha të të izdoti patrit. Po mje, qëfarë, si e sjaruan, si e argumentuan të gjëtë, që ka ndodhër? Më thanë hajde nga shtatorit, më thanë, me pitë jashtë. Si, hajde nga shtatorit, në shtatorit fillo shkolla, kopshti, qerdje, nuk ka lidhje. Oke, atër, bëhet fjalë për kopshtin numër? Te kopshin numër i ke qerve numër 50. Pa, 50, oke. Në lagje një. Oke, në lagje një, që ta të pysim se qëfar ndodhe, qëfar probleme shka, nëse ka mbi nga kese, si do të zhidhet kjo problem, se në fakt, mund tjetë edhe problem mbi nga kese, po dikush ka mikun, dikush jo, edhe kështu, pa, ata që janë me mik, sigur është registrojnë, ata që s'kan mika, po që s'kan mundësi të nërhynë, shtator, hajte po lirua në i vend. Jo, nuk funksionon kështu. Banorët e lagjës janë banorët e lagjës dhe ka detyrimin institucionet shtetërorë në këtë rast qerdhët, ti përgjigjen qytetarve dhe t'ju japin mundësin të regjistrojnë fëmijët tjetje me dhalë. Me jadë, pyesim nëse ka probleme lidhur me këtë qështje. E të si mëte, komunikojmë me një tjetër qytetarë, lëmë gjësë. Mirë se edhe përshëndetje. Jemi të është akor pa ujë. Ku është kjo lagje, të u dhe më falë? Këne kosturi afer ishtë stacionitetit. Lidhe me te gëndë të pazari. Në Tiranë, po? Po, po, në Tiranë. Po? Ja, kash. Ska ujë? Ka ujë, pra. Po, pëse që ka ndodhër? Nuk ka ujë se së vjena, po ka pasu një problem, një defekt, që rrë kanë thënë? Ata po bëjnë ponime, lënë, shkujnë, dhinë, së pëdim gjë. Po bëndë gjithë një afer një muaj, tash me saksisë dhjë pa... Mi pa, afërsisht një muaj pra, gjithë të kone vapës, madhe ju keni qenë pa uj. Pa. U kanë silë me autobota, u kanë dhënë i zidhje, qëfar zidhë u ka dhënë? Jo, se zjarë, vene përlejnë në ditë, i kune dhe anë, kushin qërë probleme shka. Oke, mirë, ta përsi mirë u i silë, si në qërë probleme shka. Falem derit shumë, adër rruga Skënder Gusturi, në qendër Tiranës, nëse e quajmë kështu, duke pas parasysh në zgjatimin e bulevardit të ri, është në qendër Tiranës, ka një muaj pa ujë të pishëm dhe sigurisht nuk kanë parë asnjë autobot të ujësjellësit për të çuar ujë të paktën. Shkojnë, bëjnë punime, po nuk e kanë rregulluar problemin. Një muaj ka që nuk rregullohet problemi. Do të ndalemi tani, besoj në publicitet apo jo? Okej, shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak. Mos u largoni, qëndroni me ne. Është gjithmonë mundësia e juaj në ora juaj për të komunikuar për problemin tuaj. Mirë
rikthyer përsëri bashkë, jemi drejt për së drejti në 04-23-44-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit, ndërkohë që pas e shkojmë telefonatën e radhës, sërish detaje dramatike vinë nga Spanja, sa i përket të ngjarjeve të një pas njëshme që po ndodhin në orët parë të mëngjesit, ka pasur një shpërthim në Ibanez, më pas ka pasur edhe një ndjekje në një fugon i cili gjithashtu ka kryer një sulm të terrorist, ka pasur shkëmbim zjarri, 5 të dyshuar kanë mbetur të vrarë, tani mbetet për të identifikuar se për çfarë bëhet fjalë konkretisht. Ecim, presim telefonatën e radhës. Selam, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Si jeni? Mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Një probleme kështë unë, Patrik. Po, ju dëgjoj. Në Elbasani vlasë. Po. To pensionet e vatë, i e që aji rama, i me në 5.000 lek, jetot me 5.000 lek, qytet. Po pse 50.000 lek? Qarë pensioni është në 50.000 lek? Pa, pa haqë ma pa gjusë pensioni. Gjusë pensioni. Që, e para, e dyta. Kemi këtë shkamin këti, e që mund fund të nga duket Gramsci. Qa qa bëjnë me këta, vinë në nga skrapari, ku që janë ata firma ti, e kam bërë këtë shkamin këtu, e këtë një fare këtë. Pra, bëhet fjallë për gurore, në bëja? Gurore, e kam bërë aty, shesh, po duket Gramsci. Tamam, po duket Gramsci, tamam, nëse vazhdojnë të agremojnë edhe pak, vërtet duket Gramsci. Këto dy probleme kisha unë. Okej, të falenderoj shumë, absolutisht. E para njerë, sigurisht është çështje që duhet jetë në vëmendje, sidomos për pensionet, invalidët në këtë vend duhet të ketë vëmendje më të madhe qeveria për rritjen. Rritja 3% e vitit shkuar, sigurisht nuk është se i ka kënaqur pensionistët. Ndërkohë, sa i përket gurorës, absolutisht zotëria tha me pak humor, por vërtet nëse vazhdohet në këtë ritëm mund të ajo pjesa e gurorës e shkëmbit që është në daljet e Elbasanit, pra është do të krijojë një tunel për të shkuar në Gramsh, pastaj do të zgjidhet problemi i rrugës Gramshit. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhën. O, pati mi se në erdhe i erë. Faleminderit. O, pati, unë para pa kohë, kam grejtë për punën e hipotekës, ka qene e registrusi i Veta Asanaj. Po, po, po. Veta Asanaj ka gris letra dhe ka bërë falsifikime, modifikime nga më të dryshme, për interesët e dikujt, për aty si do mos për të zonë aty pazar të ri. Qartë. Një e dyta ka qenë kërë një koordinator që ka smajtë kërë Erion kërëtari i Vesis, Erion Velia, një koordinator, një hajdut, një Gilberti, që pazari këto ufutën për me restauru pazarin e ri. Po fjalë për dyqanet e vjetra, apo jo? Po flasim për dyqanet cilat sot nuk ekzistojnë më, apo jo? Nuk ekzistojnë më, po e prishën gjitha, i futën të ashtë gjitha në përgjyje, që kur të marën gjyjet. A i petarë sa anë i grisi letët edhe asë një gjemë kam nuk i bja ati fshatarët, ati hajdudit, nga sa u nga Baldusko anë e. I kam bërë kalëzim për gori edhe a i të asë meret fare njëri me të. Kuzë e këti koordinatorit ti patacu letët, sa më bashkijë, sa më për gori e sa kënenë, edhe këte vojës a desh, edhe këte hojën e cumë i punë tjetër, të koordinatorit që e kishe ky. Po, po, i bashkisë, koordinatori i... Tamani ishe këshiltarë hajdut për me vjetë. Ishe këshiltarë shumë i mirë, vetëm për me vjetë. Ne i prishë të qonët për ati, për me i plëcu i qefin, e me nëzjetë pa atë që bleu e deputetit Qefalia, që bleu të Iskopshin 15, e bleu e milion e euro e aty, e rëfshu gjithë i qonët... Po, mirë, tani, aktualisht, me dyqanet, se për gjithë ju që keni pasur dyqanet, jeni në këtë hall. Unë kam kontaktu, më kanë kontaktuar edhe njerëz tjerë që kanë të problem. Në çfarë faze jeni, çfarë situatë jeni, në gjyq, çfarë ndodh? Jo, vazhdon. Jo, pa i keni hedhur në gjyq. Bashkinë e Tiranës. Po. E vëmë gjyq kall pa, tash me fjalë u bë 2015. Po, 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 drejt. 2017 u bën 2 vjet. Që ne kam prisë dyqanin, edhe 2 vjet tjera me fjalë do të rrodhë për ata përgjigje. Dhe të harrohet fare. Kuptoj. Harrohet ne edhe me fjalë 25 vjet dyqan. Me lejen e duhet të themi që ju i keni bler këto dyqane, apo jo? Po i keni bler. Dikush i ka bler, dikush i ka pasur, i ka trashëguar, çon si ka. Po shumica i kanë bler dyqanet në pazar të ri. Po dhe me blutun që vjen aty që valis deputetit. Me blutun që vjen me nxjerr pa atë i Shkopshit me fjalë.
që kanë zirë tavolinë, ka bëjë nuk di se të dhe bërë, po unë do dhe zërë, më vjatë, do dhe zërë dhe në tim se më shtetë së po më kom përsa. Oke. Me ka putë të përgjyshë me fjatë gjithë edhe këtu e më dhe të të fajtë dhe nuk e dalë në dotë. Dakor. Okej, okay, falenderoj shumë, faleminderit për telefonatën. Faleminderit shumë. Absolutisht është një në fakt kjo është një çështje gjyqësore tashmë, por problematika është shumë e madhe sepse bëhet fjalë për disa dyqane të cilët pretendojnë se ishin për të rikonstruktuar e jo për të shembur, ndërkohë që tashmë as kompensimin ende nuk e kanë zgjidhur problemin, se janë çështje gjyqësore. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Mirëseret, Gjeta. Unë kira një problem për bulevardin Zogu Par. Po? Është bërë si pasje piano. Kur kalojnë makinat, dujnë gjithë plakat. Do vëllojnë dritën njerëzit se do të ndjerin plakat gomat e makinave, do e të vonë. Kur që bashkia të interesohet të shokë. Se, që ka ndodhur aty? Janë vendosur keqë apo janë prishur? Janë vëllojnë gjithë plakat e rrugës. Po do të thotë që nuk janë vënë mirë atër. Pa nuk e di. Jo, mimi u pa e nxerë unë konstatimin, nuk për e uloj ju. Po. Oke, falemderit, atër, sigurisht duhet parë, kjo i shërben se duhet të tasjarë këtë gjënë me institucionet. Nuk e bëjmë për të kritikuar apo për të goditur do mos do. Duhet a meni si një mënyrë për të përmisuar punën tuaj, sepse bulevardi, në rastin konkret, nëse bashkia mërzitet se po i themi që i kanë lëvizur plakat, të zotëria, se ka konstatuar, i themi për të mirë që të shkojnë e t'i rregullojnë edhe t'i kërkojnë llogari asaj firmës që ka punuar aty, që e dashur kompani, s'ka kaluar asnjë muaj dhe kanë dalë plakat vendit, kështu që hajdeni ta rregullojmë, ta zgjidhim të problem. Pra ju shërben ju për të mirë, ashtu si edhe institucioneve nëse duan të zgjidhin probleme. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mëngjes, zonj. Kisha një problem. Po? Kisha një problem me prishjen e shtëpisë. Do me thamë para 3 vitësh, bashkia Elbasan, po? Ke stadiumi, mrapa stadiumit, kapi plani për zirim rrugë. Po? Unë aty kisha një shtëpi 2-4. Bashkia para se qenë të shtëpinë, do me thamë erë dhe e konstatoj që e shtëpi ishe banese imja, me gjithë parametra që i takon të kërë. Po, me dokumenta e tje, që... Po, jo me dokumenta, me vendim gjykate, sepse ashtu funksionon të ato. Po, dakor. Dhe nëse ne kemi 70 vjetë që jetojmë në atë banes. Oke. Okay. Po, ishte hipotekuar banesat, lundëm? Jo, pra, sepse neve, kur erdi pashkia, me prishtëpia, ti kishim dokumentat në hipotekë. A, qartë, pra ishte në proces. Nuk ishte të drejt ju afron të shpis, do më thamë pa marë fund vendimi i hipotekës. Qartë. Me gjitha të, në mënyrë jo të regull, bashkia funksionoj, e shimi shpinë. Pa? E shimi shpinë edhe për i 3 vjetës, unë jam krye familjare, pas si buri ka ndruje para 15 vjetës. Me keqë. Kam një qunë, e kam pas adolishën në atë kohë, logaritë këtu e 3 vjetë më parë, edhe jam dëtëruar që të jetoj me një pension familjar prej as 80.000 lekë të vjetëra, në një ambient me qëra. Po ndërkohë nuk jau njohën të drejtën e dëmë shërblimit se dakord, për interes publik, edhe ju jeni e bindur që nëse ju jep zgjidhje shteti, edhe ju s'keni kundërshtim për të penguar investimet publike të bashkisë. Po, a keni përfituar dëmë shërblim, zonj, për prishjen e banesës tuaj? Po, dëmë shërblimin e kam shpërblyer. Po për arsye se një shtëpi e vjetër aty, që ne kemi mirëmbajtë për 70 vjetësh, atyre zotërive, na ka qorientu, do me thanë, shkojnë sa me gjyqë me gjyqë, edhe neve jemi, do me thanë, në dispozicionin e tyre, sepse kjo është shteti. Po pse, që lidhe ka kjo, të lukëm? Na e ka vu bashkia, do me thanë, na ka vu një titull bashkie, do me thanë që jemi të dy pronarë. Në momentin që bashkia do të ndante, për shembull pjesën ti me vesh, pjesën e ti vesh, përse erdi me grupë puna. E kuptova, e kuptova. Edhe që duhet huju gjithë të pasoja. Në një të më borgje, për arsye sepse nuk ka shtet, sepse nuk kam të drejtë në krye familjare, me 80.000 lekë të vjetra, pagu qëra, të rrisë një djalë, të heshin nga shkolla, sepse arta ardhura kam. Sepse punës ma siguronë një, shpinë e pagu qëra vetë, logaritë e imen si ku jime na.
E kuptoj. Për shtëpi jon ku jemi ne. Okay. E kuptoj. Okej. Okay. Të falenderoj shumë zonjë, fakt ju është një prej atyre problemeve që vijnë për shkak të mos zbatimit motamo, pra të ligjit apo të atyre pra, që janë edhe në konform të vendimeve të këshillave bashkiake apo të zyrave të urbanistike, sepse në një banesë përderisa janë secili jeton vetë, nuk kanë pse marrin përgjegjësi edhe unë për pjesën e atij, se i bjet në pallat kemi gjithë përgjegjësi edhe për banesën e tjetrit. Pra, duhet parë ndoshta më në detaje me drejt zonja kryefamiliare e tjetër me 1001 halle ka edhe këtë problem tashmë për zgjidhje, duhet shkojë gjyqeve ndërkohë që duhet mendoj për tritur djalin e vet dhe sigurisht për zgjidhur problemet që ka me banesën. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët, përshëndetje. Jam linj. Po jemi drejt për së drejti, mirë se erdhët. Atëherë, jam e banim në Itali për 27 vjetësh. Po. Vazhdon problematika e shtëpisë time ku aktualisht kam shtëpinë dhe s'kam tokën. Faktikisht një autohistori e kësaj banese. Në 1935 është shitur për herë të parë 350 franga arë. Po? Në aksiden e 2, 3 dhe të 4, kjo banesë është shitë blerë në të zezë, pa dokumenta. Por që faktikisht, unë që jam blerë si i 5 i kësaj banese, po? Kam gjetur dhe kam kontaktuar personat e aksiden e blerës të 2, 3 dhe të 4, ku kam shkuar tek noteria, kam bërë prokurat për katëse, ku ato vërtetojnë përkatësisht që kemi blerë të shtëpi në këto vite, sot, konkretisht, kur unë flas me ju, po? Sa herë që vi, nuk gjej absolutisht një rrugë. Që është e drejta, në 1980, kur unë bleva këto shtëpia, po? Kam bërë ndërtimin e pjesëm të kësaj shtëpie me komunale banesën e asaj kohë në atë kohë, ku morë dhe kredi në bankë për 150.000 lekësh. Nuk e di dhe s'po e kuptoj fare se çfarë Zotin duan e çfarë kërkohet edhe kujt është kjo tokë. Po mirë, çfarë hipoteka, çse si e ka të regjistruar këtë truall ku është ndërtuar banesa juaj? Faktikisht kam marrë certifikatën e banesës. Kam marrë certifikatën e banesës ku thohet shtëpia është shtëpia po të shtrullit. Qartë. Po i kujt është tokë, shtet, çfarë është? Po no. Jo, truali, çfarë është? Është tokë ende shtet, figuron shtet, çfarë është? Apo nuk figuron fare? Pikrisht, pikrisht se edhe unë faktikisht nuk po jam gjendë të kuptoj, vetëm se në një dokument të fundit që unë kam marrë tash ti, të shitblerjes që unë bëna për në fund fare, është banesa juaj është ngritur mbi pasurinë 14331. Po. Dhe kush është ky 14331-shi, unë nuk po marr vesh fare. Okej. Okay. Mirë, atëherë, me që jemi në këtë diskutim, unë të ftoj të qëndroni në lind, kemi pak ose merrni komunikimin, ta ndërtojmë komunikimin dhe ta adresojmë. Bëhet fjalë për Tiranë apo jo? Jo, bëhet fjalë në Durrës, në Durrës, nuk okay. Shtat. S'ka rëndsi. Jo, thjesht doja ta dija vendin. Okej. Okay. Mirë, qëndroni në lind, lutem, dhe regjia të maj pak numrin e zotërisë. Pra, zotëria po kërkon një sajm shumë thjesht. E kujt është dhe kush është ky truall ku ai ka shtëpinë që pa është ka kaluar dorë në dorë, por çon si ka. Aty ka qenë ndërtuar, nuk është s'është pa ndërtuar. Pra, është problemi i trojeve. Shtëpia është me letra, po nuk është tokë ku është ndërtuar, pra si zgjidhet ky problem. Kemi edhe sigurisht mjaft çështje, në fakt do të ketë mjaft çështje që ngrihen për problematikat e pronave të tjera të cilat sigurisht do të kenë besoj në shtator, siç është edhe folur, do të kenë një vëmendje të konsiderueshme të institucioneve qeverisë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjesi. Mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje, ju përshëndes ju vëdhe. Dhe stafin tuaj. Po? Patrik. Ju përshëndes. Po, faleminderit. Ju përshëndes dhe unë, faleminderit. Stafin tuaj, me gjithë zemër ju përshëndes. Kërkoj ndihmën tuaj, do të denoncoj publikisht sigurime shoqërore dibër. Po. Sigurime shoqërore dibër. Kam fakte që i kanë dhënë kundër minatorëve. Konkretisht çfarë? Konkretisht, pesin e babait tim. Po.
që e kanë lanë, që ka punu 21 vite, dhe e kanë lanë pa bukë për 6 mujë, pa e lasë. Pse? Si e kanë lanë pa bukë në 6 mujë, më falë, ma shpiko pak, qëfar ka ndodhë, pse? Nuk ka marë pension, qëfar? Nuk e kanë marë pensionin. Po pse, për qarë syë nuk e kanë dhënë pensionin? Arsye ato arsye gjyqtare nuk japin, ato nuk japin arsye. Pra, babai tuaj ka 6 muaj që duhet kishte filluar pensioni, por nuk e ka marr, po i kanë thënë një arsye sepse nuk thon asnjë arsye, çfarë? Babai historikisht e ka marr pensionin. A, domethën, jesh nëpër pensioni. Po, vetëm jesh vetë, jesh vetë pensionin. Mos janë konstatuar probleme nga auditit, lutem, mos janë konstatuar probleme, ndjenin tuaj ka probleme me pensionin, me dokumentat, me letrat baba juaj? Ja konstatuar probleme nga auditi, po, nuk e di që problemi kura i ka këtë gjithës e punës, 21 vite. Pra, i ka provuar vitet e punës, i ka dokumentat për vitet e punës. O, i zotrej këtë dokumentat, vetëtim në e punës, akt verifikime, gjithë dokumentat. Po mirë, një arsye ka që ja kanë ndërprerë. Qa arsye kanë zirë auditi? Kush është problemi që kanë zirë auditit, lutëm? Nuk japin arsye me katarët e sigurimet, dhe. Qartë. Unë nuk e di që arsye mund të gjenë një njërinë që ka përnu di 21 vjetë në në tokë, në në tokën e bëqizës, edhe mundet t'i gjenë një arsye, 21 vjetë të reshë. E kuptaj. Oke, mirë, atër. Dhe të dhe një kohë të lojnë shpa i latë, të shte këtu duhet mu bëho këllumbi, me bëho vrasën për zyra, për zana. Kam shku, jam paracitë, jam fut në adresë sigurimeve shëqërore, nuk hapet asë i telefon, asë i zanë. Nuk mund dole e dirama, nuk mund dole me e patë vëtetën në syrë. A nuk mundet. Ok, atër, kjo është një mesaj në fakt po. Problemi dytë që duhet për denoncej shërbimin social bujqinë. Pse? Duhet të denoncej publikisht, të kojtë të oska e komemin, duhet të denoncej publikisht në përmjet televizionit të ujë, që është një televizionit më regullusëm, do t'i denoncej. Sepse u këmë bënë shumë herë firje për njim e nuk e ka vra kuzmenë. Se 15 vete mojnë 60 milion lek në vitë, një person nuk merë 600 milion lek më mbje të ujë. Se? Qartë. Oke. Në është të Kolumbia mund të përsëritët, mund të përsëritet të kësigurimet, edhe... Ju, më falë, tani me ndërprerjen e pensionit babaj tuaj, ju meni në i të ardhur, keni në i burin të ardhur, ashtë... Unë tani pensionin babi im e me e prafë. Unë du të denoncojnë, du të 6 muaj. Pra, i është rikëthyre pensionin, për nuk janë dhënë 6 muaj që është nërprerë, pra, shkurt të kuptojnë drejtë. Oke, kuptova. Oke, mirë, qëndroni në linjë, të lutëm. Po. Jo, më falë pak, të ndjerë e kërë Shqipëria. Se nuk ose mund të zishtë të babim për 1 milion lekë. Po mes 6 mujve të atari, mes 6 mujve. Qartë. Se jam me katarët e sigurime, me katarët e sigurimeve, dhe e lanë babën tem pa i latë. Kanë për të pagujtë. Kanë për të pagujtë një gujtë. Nështë të dhe pagunë me jetë me vetë. Qartë. Kërë është një parlemin për gjithë të jetën shqiptarë. Të lutëm. Në më i masë që misionin të ujë. Të lutëm, qëndroni në linë se atë duat të kemi sigurisht komunikimin të ujë. Jo, më falë se nga thonë një zërët të dhe jetë një dritare për kërë Shqipëri dhe ke bëm një bëm pasojtë për mu. Po unë nga që e kam besimin dhe ke luftu gjithë modë. Po vetëm du të dhije. Oke. Mirë, oke, të lutëm se u zjatëm shumë, si kushtë në kuptojë, ka një mje një halë, zotëria, shtu si që janë shumë qytarë, që ndrojnë linjë të kemi mundësine komunikimit ti, pa, në fakt, nëse pensioni është nërprerë për 6 muaj dhe është rikëthyër normalisht dhe është konstatuar se nuk ka pasur probleme,
dhe nuk i ka marrë 6 muajt e prapa pra të ndërpres pensionit, sigurisht dikush do t'i japë shpjegime dhe me drejt zotëria kërkon një shpjegim të kësaj natyre. Pra ku kanë shkuar pensionet që janë pra muajt 6 muajt e pensionit që zotërisi janë ndërprer, ndërkohë që i është dhënë drejta pasi ndërprer pra hetimit që ka kryer auditi, i është kthyer drejta dhe vazhdon ta marr pensionin sot, por 6 muaj kanë humbur. Pra dikush duhet t'i shpjegoj arsye apo se ku kanë shkuar, të paktën nëse është e drejtë mbajtja, t'i shpjegohet se ka pasur për të shlyer një X dëm që i ka shkaktuar shtetit, po jo pa asnjë argument. Presim tjetër telefonat, ndjes për zgjatjen. Alo, mëngjes. Patrik, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ju flas nga Telekomi Shqiptar. Po. Se kam pritur me datë i festarat e në kasarë, për nuk e rëmë, se që do s'jo dhe kamerën, duke t'ka pas... Jo, po, s'na, nuk na pranojnë, nuk na lënë atje, se kjo është problemi. Qarë vendosë në bordin, si u zhjithë problemi? Shikur, unë mendova se t'ka për u për nari, se... Jo, jo, s'ka lidhe, farë. Si. Jo. S'ka lidhe, jo, po pa, nuk na lejojnë, ata s'na lejojnë, as t'afrohemi atje, me njerë lajmërën policinë, pa nuk lejojnë ata kamrat. Aty do ishe me mua, do ishe avokat im, do ishe të ngonë askush, pa më djeni. Mirë, po. Kamrat nuk i lënë ata, s'kanë që fare. Pasi ishe nga afërsis 50 vetë, dhe masina lani atë 30 minuta atje pas derës, dhe nuk do në dim fare për kontributin e gjithë këtyre njëzë, fillon të talën edhe herë tjetër si që ka 10 vjetë për të talën. Pra, nuk i dhanë zgjidhje problemit. Kjo është se ju ne po flasim për aksionerët, qytetarët, ish punojnë stalë telekomi që janë kryer në aksionerë në vitin 2008. Dhe unë i lash një dosje aty për para drejtori dhe telekomi shqiptar. Drejtori 3. I cili, me një mos përfilje, si ata anadodagët e shekullit 15, atëre ku i bëra me dje, me letra, me ligje, me vendime, të këshilë ministrave, atëre mori drejtë qëndrim. Qartë. Dhe ku i tha që në Çana Kala, shqiptarët kanë luftuar për kravë ushtrisë greke, që në zorën o kompërat ojë në fundit, nga Çana Kala, i tha që ju këtu i sesun, keni vete një zire të bërë një kurban të ka në telekomi shqiptarë. Një po kjo zotëria që thot i dukë që di. Po kur i tha që këtu do vinë, jo pak, po 3.000 punojës, së bashku do vinë nga Telekomi Turgë, nga Telekomi Kosovarë dhe nga Telekomi Macedonas, do vinë tu. Po deshet i tha që do qëllë edhe nga Franta, dhe do shovës ti i tha shumë se sa do të lejë lëkura. Kjo zotëria, pas i pat dosjen, edhe ata që ishin pranishëm atje jeri përgjigje atyre, tha. Dhe një artikull, dhe disa ka, dhe thotë kështu, krimi e kajmi në Telekom. Ato që janë shkur atje janë gjithë të vërteta, dhe ti duhet t'ja për shpërgjigje. Ai ka premtuar se do të më thrasë mua. Jo, i thashun, ku nuk jam përfaqësues, nuk kam tagër. Ato i për kam pas tagër për të përfaqësuar, pa asë dhe tu e di shumë një. Se pasi më kanë shmangur jetë, dyja të tretër i kanë dhe letat e kanë thënë vjedhja që keni bërë, ka këtë verë. Okay. Tani si u la, si përfundim, cila është zgjidhja që jep Alp Telekom dhe cila do të jetë, cili do të jetë fati i aksionerëve të Alp Telekom, të lutem? Po, edhe fundit, që kishtë edhe një bëra me dije, që unë po presë formimin e qeverisë sëre, se ja pareqitë edhe kërkes pa dinë që kam bërë gati për Strasburg, a i le mos ta marrë në konsideratë, a ishtë jo sultan, po kaluar sultanit. Nëse një roj aty ose një pastruse, me 150 euro, a i me 25.000 euro. E di shdo të thot apo jo? Sigurisht. A drejtori i Fars Telekomi do këmë 25.000 euro, i merë drejtori atë Telekomi Shqiptarë. Qartë. Se? Sepse këtu, shtetë ligjor nuk i vutë duhet fytë. Absolutisht. Shtetit nuk shkon atje të shohë se sa bilancë bën ai njeri. Çfarë? Do sot dal me humbje. Okej. Të lutem se është një çështje në fakt që kërkon një zgjidhje dhe me drejtë zotëria thotë është koha vërtet për t'i dhënë një zgjidhje. Jo, mos ma largoni. Edhe një herë se dua ta përmbyllim, lutem. Si u vendos, cila do të jetë zgjidhja tani? Po. Cila është zgjidhja që u dha Telekomit? Lutem shkurt se jemi shumë zgjidhja, i kam lënë faturën atje. Okej. Okay. Pra, domethënë
minimalisht duhet paguaj 110 milion euro për punojësit e në telekomi shqiptar. Okej, okay. Pra, kjo është ajo që ju kërkoni sot. Ministrave, ligjet e këti shteti e detyrojnë atë që të paguaj minimalisht. Okej, okay. Atëherë, sigurisht tu duhet edhe dora shtetit, prandaj ne kemi nisur komunikimin edhe me institucione shtetërore, sepse pos pati ndërhyrë në institucione... Po të di problemin e telekomit, kjo është për duhet duart në kokë, edhe për zisha të them dëmë. Oke, okay. Mirë, falenderoj, shumë falenderit, pra, atëherë, ka një fatur, ka dhe një këtashmë kërkes zyrtare të gjithë, po themi, aksionerve të kompanisë Alt Telekom, të cilët janë ish punojës, të cilët në 2008-ën kanë marë aksione, kanë lirë aksione me letra privatizimi, me letra me vlerë, se cilit rrët 3 milion pra prej punojësve, 3 milion vjetra, po flasim, dhe sot e kësaj dite sigurisht janë në pritje të asaj se çfarë u takon prej kësaj fature financiare. Sigurisht më vjen keq kush është në pritje, sepse na duhet të shkojmë në publicitet, ndërkohë që do të rikthehemi në orën 8. Mos u largoni, qëndroni për pak minuta në shoqërinë e biznesit, sigurisht reklamës, dhe do të kthehemi për të vijuar komunikimin. Mirë kuptoni, sigurisht edhe këto momente, të cilat sigurisht janë të rëndësishme edhe për ne. Pra publiciteti është shumë i rëndësishëm edhe për të qenë ne këtu për të komunikuar me ju së bashku. Pas pak. Jemi përsëri bashkë 04-23-44-720 dhe 069-670-24 e në dy numrat e telefonin dispozicionin tuaj, pa unë kohë presë telefonatën e radhës. Salom mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë se e të përshëndetje. Jam në fail nga Belshi. Përshëndetje në fail, si jeni? Po, juve ndëruar që shini. Mirë falem të vetë. Ju falenderoj shumë për emisionin e këndë shumë që kini. Falem të vetë. Ju falenderoj për punën e mirë që bot ndaj meje. Shpresojmë të jetë zgjidhur në finale problemi se... Falenderoj gazetaren që erdhi atje bashkë me kameramanin. Shumë falenderoj. Gjithashtu, pastaj falenderoj dhe ata shokët e elektrikut. Pa tjetër. Që erdhën bon punimet, kryen punimet, mbaruan punë me mua, jam për gjithë kaj. Pra tani shtëpia juaj dhe lagja juaj nuk rrezikohet më nga tensioni i lartë. Jo, nuk rrezikohet. Vazhdo, gjithçka është u fut në tok. Edhe tani është. Faleminderit, është sigurisht në emrin tuaj, edhe në emrin e kolegëve të emisionit Boom, por edhe në emrin tim përderisa është ngritur këtu dhe të stafit të emisionit Ora juaj, unë dua ta falenderoj institucionin besoi sistemi transmetimit ishin punojësit e sistemit transmetimit, të cilët pas ngritjes shqetësimit nga zotin e Fail dhe sigurisht pas punës bërë nga kolegët e emisionit Boom, i dha zgjidhje një problemi që sa vite kishte, që në letra figuronte i zgjidhur, po ama ju e kishit korrentin te koka. Te koka. Qartë. Jo, falenderoj. Faleminderit juve. Faleminderit. Të përshëndes, uroj të mos keni kurrë probleme të ngjashme. Falenderoj shumë. Ju përshëndes, përshëndes edhe vërtet falenderoj që mori dhe sigurisht tregoj mirënjohje ndaj kësaj ndërhyrje. Dhe absolutisht edhe një herë faleminderit çdo institucioni që i përgjigjet pozitivisht medias për të asistuar për të dhënë zgjidhje problemeve qytetarëve. Faleminderit. Por ama, un kam një lutje të madhe për gjithë institucionet, mos prisni domosdoshmërisht vetëm kur ngrihen në media të shkojmë të zgjidhim probleme. Hajde të zgjidhim të gjitha problemet. Nuk ka problem. Nuk e bëjmë emisionin më nëse zgjidhni problemet pa pasur nevojë të bëjmë publike e pa pasur nevojë për të ngritur këto probleme. Prandaj është shumë e rëndësishme të bëhet një administratë, një shtet që i shërben qytetarit të zgjidhë qytetarit. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Ani, më falo, nuk kam shqetësuar dhe njerë tjetër, por nuk kam mundur do të marrë një përgjigje për juve. Më thoni pa... Kërkoj një numër telefoni ose një adres, ku mund të shkoj unë të marrë një libresë shëndetësore? Po. Se të shkoj në Vlorë, kur unë jam një pensioniste smurë, ka mundësi rrugët të aguelar poshtë. Unë duhet të marrë këtu, zotri, të fush kartë në identitetit që unë jam pensioniste. Okej. Okay. Të lutem se dje morëm të dhënat nga ju apo jo për këtë për këtë. Po, nuk tani kam kërkuar gjithë që unë t'jepja numrin e telefonit. Po, e dhat numrin dje? Jo. Të lutem më kontakto me mesazh, të lutem atë son një zyrë ku mund të shkoj. Po, po duhet numri juaj, prandaj ju ka kërkuar djalë. Kështu që ju lutem shumë. Okej, dakor, qëndroni në linjë.
sepse është thjesht një pyetje që do t'ja bëjmë Institutit Sigurimi Shoqëror, apo edhe Sigurimi Shëndetësor, apo çfarë problemi ka të pensioneve, pra edhe të shëndetit. Ku duhet ta marr? A mund ta marr atje ku jeton zonja, sepse është e smur dhe ka të pamundur të vijë, shkojnë në Vlorë apo të vinë në Tiranë që të pajiset me këtë dokument. Prandaj ka institucione, besoj se kam përshtypjen se është një keq interpretim apo keq informim, se nuk e di, sepse nuk ka arsye pse zonja duhet shkojnë në Vlorë apo të vinë në Tiranë për ta marr këtë dokument, sepse nëse del në pension në fir do ta marrësh edhe liberizën e pensionit, nëse përfiton kartën shëndetësore në fir do ta marrësh, kështu që nuk e di sepse këta ka këtë problem zonja, edhe institucionet në fakt mbeten pak të habitura kur ja ushtruam këtë problem. Flas për Institutin e Sigurimeve Shoqërore në Tiranë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhi, zonjë, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Po, ju dëgjoj, na dëgjoni nga telefoni se vjen pak me vonesë sinjali i telefonit. Telefoni, po dëgjoj, po nuk po lidhem dot. Po, jemi drejt për së drejti, po. Flas në Vlora, ja. Po. Kam edhe një tjetër, edhe para se të merr një pushim me ti, po nuk kam pasur asnjë lloj komunikimi as me gazetaret e Vlorës, as me... Po, më thoni edhe njëherë, kush është problemi, lutem? Problemi im është ai problemi i asaj shtëpie që jam në shtatën gjitonia dhe nuk më hap derën. Çfarë, çfarë? Na si kam bërë gjithësuaj në të Vlorës, e te policia bashkëjak, e te stosit të kam tëmë, edhe nuk kam zgjidhur asnjë lloj problemi. Kam mundësi një gazetar të vitë të shikoj, kam 4 muaj që kam lidhur, kam vënë kor atë saatin për jashtë dhe nuk më la ajo të hape dera që të bëj dhe unë punët e mija të ka jo shtëpim, mi që më ka zaptuar gjithë shtëpinë. Ok, e kam diskutuar me kolegët. Shiko, më hap idenë të futem tek ajo dhoma që më ka lënë të paktën. Dakor. Atëherë, sigurisht këtë rast zonjë kërkoj ndjesë sepse koha pushimeve sigurisht është pak edhe për kolegët e emisioneve të tjera. Më falenderoj shumë që na risollët edhe një herë vëmendje. Unë e kam diskutuar me kolegët e emisionit Bum, shumë shpejt do të ketë një kontakt me ju lidhur me këtë histori sepse është një histori në fakt tipike e mbartur dhe sigurisht e kthyer tashmë në një moll sherri mes dy familjeve, por ajo që vua në këtë rast është që s'ka mbrojtje dhe s'ka fuqi të marrë atë që i takon, sepse ligji në atë kohë jepte një shtëpi banimi dy familjeve, se kështu ishin atëherë. Për të pasur sot tonga tresa, po çon si ka. Tani zonja nuk mundet jeton me qira edhe pse ka shtëpinë bashkë me bashkëshortin e saj të moshuar, jeton me qira sepse nuk hyn dot në shtëpinë vet. Pra ka e dhomën, e ka gjitha me dokumenta në rregull, por nuk hyn sepse nuk e lënë e komshia, sepse nuk asnjë institucion nuk ngrihen për ta zgjidhur këtë konflikt e për ta ndarë pronën. Si që të akon njërës palës, si që të akon palës tjetër. E të se më të i presin tjetër telefonat, alëm gjësë. Mi mjë si, Patrik. Mi sërët, përshëndetje. Përshëndetje. Atër, nga Tirana, po flasin, Britania, do atë të ngrej një problem që më shumë do të abejt, se thonë më vedin në masë në media, po? Për një problem që ka ndodhe dhe ka dhane disa media tjera dije, për një problem të linjës transportit të autobuzave, sidomos të linjës Tiran Elbasan. Po. Me fjalë është, nuk e di, i bje që me gjithmend, duhet që një sahate më përpar të zhdukemi nga Shqipëria. Pse, që ka ndonë? Në një vend, ku gjykata nuk mere parasysh në institucionet e shtetit, atëre i bje që ti kim neve, nuk e di, o do të mbrojemi në mënyrë private, si në kohën i Qimoti, që të marim dy seku në krajt të dalim, e të themi, ti e filani, po, unë s'kam ku të mbrojmë ndryshe, do mbrojmë vetë. Po, ma shpiko, qëfar ka vendosu gjukata dhe kush nuk e zbaton vendimin? Gjukata ka anulluar një vendim të Ministrisë Transporteve për dhenje në një lishense që është dhenë në mënyrë paralele me mbi vendose si mund ato është. Një operatori që ju marë pjesë dhe unë, ne kemi nga 20-25 vjetë që ushtrojmë aktivitetin tonë në linjën Tiran-Elbasan, mos angatrojmë, Tiran-Elbasan, jo Elbasan-Tiran. Po? Neve, nga është vendosur një operator tjetër, një zotëri nga Elbasani, me emri Nuri Balla. Kë zotëria mori lishencën para disa kohësh, neve e apeluam e quam në gjukare, dhe fituam sepse kishin të drejtën nese u bëdë mbi vendosje. Me fjalë, në orarin që do të nisë mund, do të nisë dhej. Tani, e futëm prapë në gjukat, e morëm prapë ne, se në takonte, jo se ishim neve burrat mirë. Ishim 20 e kusur. Pra, gjukata ju ka dhënë drejtë, tani Ministria e Transportit nuk e zbaton. Ministria, gjukata prapë i ka dhënë Ministrisë, të anullohet kjo lishenë se këti zotrisë,
deri në momentin që të bëhet verifikim se cilën e ka marrë. Ministria, pa pikë turpi fare, nuk e pyet gjykatën, nuk e pyet fare, nuk do t'ja di. Kuptova. Ja jep licencën dhe ka që dije dhe sot që po pëlqet sherri në stacionin e autobusave të linjës Tiranë-Elbasan. Kuptova. I bëj thirrje shtetit, policisë, zotit Rama, se po na del në për popull dhe po sot na soi problemet tuaja. I kemi bërë si që të ndërhyjë dhe ai. Qa? Nuk po na jep përgjigje. Okej. Okay. Duhet të kenë kujdes sepse neve si operator që kemi 25 vjet, rreziku është i madh sepse do harrihet që të kapemi me dorë me njëri tjetrin. Qartë. Po të çoni ju një gazetar atje tani, po ta shohë edhe tani, po ta çoni në stacion, do shikoni që dy autobuza hapin dyert, dhe janë gati që fatorinët e dy autobuzave dhe shoferët e dy autobuzave të arrin të kapen me dorë. E drejtë. Se jo e kam unë orarin e këti. Jo, ajo që mund në fakt përveç kësaj, si sigurisht është një problem që na ka ndodhur shpeshherë dhe e dim se si kanë përfunduar historitë kësaj natyre, ajo që un apeloj në këtë rast është zbatimi i vendimeve gjykatës. Un nuk e di se kush është njëri e kush është tjetri sepse nuk e njoh këtë problematik. Por ama, kur më thoni që ka një vendim gjykate dhe institucioni shtetit nuk e zbaton vendimin gjykatës, kjo më vjen vërtet si shqetësuese dhe dua ta ngresi si apel. Pra, zbatohen vendimet e gjykatës, se nëse zbatohen vendimet e gjykatës i japim fund edhe kësaj historisë së autobusave përballë njëri tjetrit, a thua janë dy bunker që po luftohet përballë njëri tjetrit. Or do vriten njerëzit orë, kaq nuk e kupton te njerëzit orë, zotri do vriten njerëzit orë. Do vriten njerëzit dhe po çon shteti me duart e tij për të vrarë. Avokati jone, di si tha avokati jone? Më thuaj. Nuk e kuptoj tha, nuk e kuptoj si ka mundësi që të fitosh një gjyq dhe mos të merret parasysh. Okej. Okay. Atëherë, ky është një apel, në fakt edhe një herë unë falenderoj shumë zotrin, sigurisht e kuptoj që është edhe pjesë e interesit diskutimi, por ajo për te çdo interesi, njerëz palë apo palë tjetër, sepse nuk jemi këtu për të ndar interesat. Atëherë, ka një prandaj ndiqen rrugët ligjore, proces gjyqësor, vendime gjyqësore dhe kujt i jep drejt gjykata, sigurisht institucionet e shtetit janë detyruar të zbatojnë apo edhe privati, s'ka rëndësi. Kështu që është shumë e rëndësishme të japin fund konfliktit duke vënë marr vendime ligjore konform rregullave. Zotëria i bëri apel edhe kryeministit edhe institucioneve të tjera që të ta zgjidhin këtë situatë. Mos krijohet konflikt, nuk ka rëndësi tani se kujt i takon e drejta, ne nuk mund ta vendosim dot këtu. Por ama e vendos gjykata, e vendos institucionet shtetërore të cilat duhet zbatojnë vetëm ligjin. Ecë më tej presim tjetër telefonata. Mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Kam një diçka, jam i biri një të persekutuari. Po. Djalit ka vdekur babai, siç ka vdekur treçereku. Tani po vjen po vdesim edhe neve se si jemi tani vajtë nga 50 ca vit. Jemi në një listë na ka thënë lista 26, vallai kemi shpend dokumentat në 2005 me vones. Po vjen 12 vjet. Kta thon bëni dokumenta të tjera. Për të tjerë që si kanë bërë, ne kemi atje, na thonë që duhet një vendim i Këshillit të Ministrave, që t'ja aprovojmë, tha, pastaj të shikojmë të merë një leket ju. Po qa kësë t'i bëtë fjallë? Cili, sa kësë të keni marë? Ma marë asë kësë. Nuk keni marë asë kësë? Jo, jo, vala është një lista numër 26, që thonë. Po, e di historinë e listës 26. Pra, dhe vende atje, dhe lej që nuk të sjarën me një arogancë të paparë, atje ato zonjushat atje. Nuk dim që neve, bërni si të dojnë, ku të vesh të ankojsh, nuk dim ku të vesh të ankojnë. Oke, okay. Atër bëtë fjalë për listë 26, që të ashtrojmë pyetjen qërë du të ndodhë me këtë listë dhe ju kanë thonë të bëni dhe njerë dokumenta, pse? Jo, jo, dokumentat i kemi. Apo i s'keni problem me dokumentat? S'keni problem, pritet vendimi i Këshillit të Ministrave. Okay. E qartë, oke. Okay. Atër Ministrisë Financave du t'i adresojmë këtë pyetje për të marë përgjigje qërë du të ndodhë me këtë listë, lista 26, dhe absolutisht, sepse po publikohet lista e atyre që du të marrin kësën e dytë, zotëria tha që përfshihet në listën e atyre që s'kan marr as edhe një këst. Kështu që është një histori i cila sigurisht besoj se meriton vëmendje dhe sqarim për gjithë ta njerëz që po presin sigurisht marrin tha zotëria tani po kalojnë edhe vitet. Dhe në fakt si kjo historia e shpërndjekurve kompensimit të shpërndjekurve politik vazhdon të jetë një plagë e madhe shoqërore që nuk po mbyllet asnjëherë sepse ata njerëz po ikin në botën tjetër pa e marr akoma mirë dëmshpëlimin ndërkohë që vazhdon edhe sigurisht të zvarritet ndërkohë që duhet ishte mbyllur shumë herët kjo histori. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, Patrik. Po? Mirë mëngjes. Po, jam një nën nga Korça, nga Pyzu Korçës. Po? Kam 3 vjet
si më kam daluar pensionin, kam dal me 900 fëmi, kam marrë 10 pension, kam marrë 100.000 lek. Ta që imbu sa moshën 60 dit, më ndaluan pensionin dhe më futën debitor 10 milion. Po pse, çka ka ndodhur? Nuk e di, Patrik, keqe, nuk e di të të bëhet, kam prej... Po jo, po, ju kam thonë e arsye sepse u ka ndërprerë pensionin, në qose e keni marrë për sa vite thatë? 10 vjetë e kam marrë pensionin, kam dalë me 20.000 lek të vjetra, për të denë pensionin. Vete nuk më qarojnë, asë po gradesi, asë korë ka Patrik. Më mbajtëm 20 me uase për një mandat të 2001-shit, e gjitha librezën, në dëkryet të 2 vjetëve dhe e qova në sigurimet, më mbajtën atje. Kam një rëgjene, nuk kam rrugë vizje fare, Patrik. Po mirë, po kuja u ka ndërprerë, ju kam thonë një motiv, një arsye se dakord, ju si nën me shumë fëmijë fitoni drejtën e pensionit, por moshën 60 vjeçare, pse du dilin pension normal, pra në pension të regullt, apo qëfar? Po, po. Po pse, atër, pse nuk meni as pensionin? Po debitor. Po debitor pse? Ja, pse nuk e di, ke asumë, ke mali ka asumë, nuk i mora vjetë me lonë, vjetë për 10 vjetë. Kam punuar, Patrik, kam paguar. Edhe në dune e njësi më zorën një pretek që nuk e kema atë mandatin. E gjitha li prezentime e kise mandatin e qova. Kam një vit, unë nuk kam rrugë gjithje fare. Asë ka po gradesi, asë nga korqa për të nona. Qartë. Oke, okay, mirë, qëndroni në linjë, zonjë, ta ndjekim pak, ta kuptojmë më mirë se çfarë ka ndodhur, se tani një nën me shumë fëmijë në këtë vend sigurisht meriton pak më shumë vëmendje, shumë respekt, e jo të shpallet debitore, nëse edhe nëse e ka marrë sigurisht këtu pa amnistohen kredite e qytetarëve zyrtar, ambasador, ministra, zonës ministra që kanë bler shtëpia të tyre luksoze, vilat e tjerë, po amnistohen kredit. Jo, ma, sigurisht tani të shkohet të merret në pirk të Korçës, po gadecit ku i bje, shkojë të marrë, t'ja marrin për fyti ato para që pas ka marrë si pas tyre kundështi me ligjin. Nuk besoj se ka bërë një shkelje të madhe zonja dhe nëse i ka përfituar, fundja fundit është një zonjë që i ka kontribuar këti vëndi. Ecë më të e presim tjetë e telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Si jeni, mëngjes. Lasim nga qyteti Elbasanit. Po. Jemi një lagje që kemi një obor të vogël për fëmit. Është një obor që jemi 5 palate kjo oborri. Pa? Këtë gjo është një person që sot e kam pas këtë pronë. E kuftoti tashi një pronë që ne këtu jetojnë fëmi lujnë një oborri vogël a 70 metra oborë. 70 metra katëror. Pa? Shkojmë ke kjo krye bashkjaku se kjo personi është shoku ngusht i badënakut krye bashkjaku të Elbasanit. Më kupto që po na i rreson këtë vend. Kemi shku 3 ditë rrjedh ke krye bashkjaku Elbasanit, kemi bo për pa mundron. Kërkojmë nga televizores këtu të Elbasanit, nuk jam ma kuj që të vi mërë vla. Kanë shumë frikë që të vinë, por me pa venin këtu. Nimi ai të revoltum sa që... Po mirë, tani aktualisht në oborë është bërë në ndërtim, që apë ndodhë? Po, po... Ai të si po bërë një ndërtim, kurse gjithë kumë ke krye bashkjaku nuk në dilëse, edhe thotë që do më lidhet bashkia dhe do e kompensojnë. Po për që nuk e kompensojnë? Ai po vazhdo ndërtimin, e ka nëjtë murin 1 metër e 10. Qartë. Ju lutem veni okay. Do se po vritë. Qa lagjë është të zonjë? Lagje Luj Guraku që këtu ke qendra, mund ke palati 75 për balë loptumit, ke një tunel atë, ju lutem dhe një dorë se po vritimi me atë person, sa i është me lek të madhë, më kupto? Dhe i delim brojtje ky Bazanaku, krye bashkjaku të Elbasanit, i kemi që shumë e mele ati Edi Rama, krye ministrit, ju lutem dhe një dorë se po vritimi. Për këtë razje edhe policia, dhe dorë mbi njërë dhe të ashtu një fjallë më pronë këtë pronarin. Më kuptoj. Okay. Këtë pronari ju... Nëse ndërtohet në oborin e këtyre 5 palateve, që fa ndosë? Nuk ka as i loj sheshi ma për këto 5 palate? Shiko, ne është një palatë mërë 70 metra katoro të e rethonë. Ne po vritimi, aty nuk ka ku të hy një zjarëfikse, aty nuk ka ku të hy një ambulansë. Nuk e kuptoj se si ja ka dhonë kjo krye bashkjaku. Një hymë edhe ati të ndërtimit, që është aji ndërtimit
Ai thonte, po bëj kanalizimet e zeza me pa turpsi që në kanalet e zeza janë të rregullta. Që është kjo këtu mërë po bëhët një diska në Elbasan, ai janë bëhë bëhë sa mërë të ndërtimit. Okay. Edhe me pa turpsi nuk dhe një njëri kanë fritë mërë gazetarët vinë të shofin që që dhe janë gjemë gjestu në Elbasan. Ju lutem të veni bëhë okay. Se ne do vritemi. Ok, atër unë të falendrojë shumë zonjë, sigurisht kjo është pikë pari njëherë për bashkin, si mesaj për bashkin Elbasanit, që edhe pare e shmangë të konflikt, e dyta nuk mund nërtohet në borën një palati, sa do force, leje, mund të marë e tje tjerë, pa marë edhe një loj bekimi nga komuniteti, sigurisht, por pronat, kur janë të zëna, pavarësisht se mund të jetë pronar, nuk kemi asgjë kundër kthimit, por kompensohet prona. Nuk jepet prona në mes të qytetit, nuk jepet për të ndërtuar mes qytetit, mes pallateve për të mos pasur më mundësi të shkojë as zjarr fiksja. Pra bashkia duhet ta kuptojë këtë gjë dhe të nërhyjë për ta zgjitur. Para konfliktin dhe sigurisht për t'i dhënë ligjshmëri punës saj dhe sigurisht për të vendosur autoritetin e ligjit mbi të gjitha, jo autoritetin e forcës së paras në rastin konkret. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Janë me qytetare nga njësia 11. Po. Bregu i Lumit. Po, jo Bregu i Lumit që është tek Josif Pashko, Bregu i Lumit që bashkohet me rrugën e Laknasit. Po. Kjo rrugë nuk është do asë njëherë regullime, jemi sinkohen ka 50 vjetë që është që kemi këtu, 20 e sa vjetë sa kemi, të është regullu në herë kjo rrugë është nuk e di, po tre qameti. Po, qëfar, si a keni bërë, keni pasur në kontakt, u ka thënë në i herë, dikush që do vinë të regullu? Po, për zjedhje, do të bëjmë, do i regullojmë, do i bëjmë asë një gjë tjetër. Qartë, për zjedhje i regullojmë gjitha, pas taj marojmë zjedhjet, harojmë, themi për sëri në gropat. Të punë pasaj. Po, sa kilometra është kjo rrugë? Afërsisht. Me kilometra. Jo, afërsisht, po them. Një lagje, pra, është rruga e një lagje, këtë doja të kuptoja më saktë. Po, një lagje, shumë. Sa fëmijët, kush e përdor? A shkojnë në shkollë nëpërmjet kësaj rruge fëmijët? A kanë mundësi si shkohet? Shkojnë. Është balt në dimër, çfarë ndodh? Pri bret është rruga Laknasi që ka kamta është e rregulluar. Ne që afrohemi afër anej është nuk e di, sikur jemi në Afganistan, jo pjesë qen... pjesa e Tiranës është e parregulluar, pjesa e Kamzës e rregulluar. Çfarë? Që ka njësia 11 është lagja komplet. Pribret Zotit. Okay. Faleminderit zonj, faleminderit shumë. Atëherë, ky është sigurisht njësia 11 në Tiranë, është njësia më problematike sa i përket infrastrukturës dhe sigurisht kërkon një vëmendje të madhe nga ana e institucioneve bashkiake, është një zonë. Kjo zona është po flet zonja, nuk është informale. Në fakt, po ka një pjesë zonave informale që ka nevojë, por të lësh një zonë prej 50 vitesh pa i bër, pa i ngulur asnjë gorsh kur thuhet, sigurisht është vërtet për të ardhur keq. Kështu që hidhni në sy edhe periferisë se nuk është periferia domosdo vetëm fshati tani. Tani kemi periferi të qytetit, po kemi periferi pastaj edhe fshati, kështu që është duhet pasur vëmendje për gjithë zonat e banimit në të vend. Mos ndërtojmë vetëm rrugë ku duken, por ndërtojmë edhe rrugë ku nuk duken, po që i shërbejnë jetës qytetarëve për mësimit kushte së jetesës. Presim ndoshta telefonatën e fundit për sot. Alo, mëngjes. Mirëngjes, zoti Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. Ja, po nga Elbasani po flas. Po. Por kam një problem për vendime gjyqesh. Po. Që dalin komplet jashtë objektit gjykimit. Edhe na kanë dhënë vështirësi ku mund të ndodhen edhe gjana shumë të papritura. Më kanë mbyllë derën edhe e hyresën në shtëpi bashkë me një mur. Më kanë mbyllë kanvandet aty ku ju ka heqë herë si ndërtim pa leje. Edhe tashi me e ka në Livan, të lutem, ka mundësi të vitë konsultohem me ju, me atje edhe me tjero shkjavoj në këtë qështje, se me probleme shumë serios, dhe nuk zgjive të asoj vetë. Gjukata, qëfar ka... Dakord, pa tjetër që po, ma shpikoni pak, gjukata, qëfar ka bërë, qëfar ma shpikoni pak, cilë është vendim? Bashkia me ka marri vendim për prishën e ndërtimi paleje me që në vitin 11. 2011-ën. Në fundi, në vitin 2014, është prish. Ma të vjetëve është prish. Është marrë vendimi i gjykatës apelit Durrës, që ka qenë dakord me vendimin e bashkisë. Në kjo vendim është apelu ka vojtë në Tiranë, zërë e lindita Sinani ka lënë fuqi, po këtë vendim me që ka marrë bashkia,
edhe në mas një viti e ka në u prish në së fund një lap dera dhe muri. Mirë po, punesin e bashkisë nuk vetëm drejtë, nuk i rojtën beturinat në bloqet e me vazhdim. E kuptova. Edhe e rindërtun me mur. Po. Në ankimet një pasnishme në ke Inubi, ke Inuku, në Korç, në Elbasan, në Kudo, edhe me heshtin, vinë e shofin edhe nuk veprojnë. Qartë. Pa aktualisht që farë ndodhë me këtë si përfaqe? Qfarë status i ka? Rruka qenë... Jo, jo, mimi, po qfarë, është bërë në i zgjidhjet problemit apo mbetet ashtu pezull? Qiko, u zgjidhë pjenimisht, po të shi alin dhurë prapë. Qartë. Me para i jave, gjithë dy javësh, me e ka rrim dhurë. Me prapë vete në polici, policia thot ka i leje. Me shkojnë bashki, bashkia thot, me më usë kam dhanë leje. E kuptova. Oke, oke, dakor. Pa tjetër, qëndroni linjë, lëni numrin e telefonit dhe sigurisht kontaktojmë kur të doni, jeni mirë pritur, sigurisht të komunikojmë dhe të adresojmë problemin. Falenderoj shumë zotërin nga Elbasani, ashtu siç duhet falenderoj, sigurisht gjatë kësaj kohe, ndonë ka ardhur vërtet shpejt fundi, sepse nuk i kemi edhe ato 7-8 minutat pas publicitetit për shkak programacionit, por sigurisht do të rikthehen shumë shpejt. Megjithatë, unë duhet ju falenderoj gjithëve ju miq që telefonuat, gjithëve ju që provuat, gjithëve ju që na ndoqët, sigurisht gjithë ata që do të përpiqen në ditën e vijim të komunikojnë me ne. Unë ju uroj një ditë sa më të mbarë dhe sigurisht takohemi nesër për të vijuar komunikimin tonë.